Mirëmbrëma të dashur miq të MTN Televizion dhe të natën me Aulonën. Jemi edhe këtë të dielës së bashku për ta kaluar natën së bashku me mua dhe me gjithë ftuarit që kemi, por dua menjëherë t'i uroj gëzuar festën e Fitër Bajramit të gjithë besimtarëve musliman dhe uroj që sakrifita që keni bërë gjatë këtij muaji t'ju shpërblehet. Shpresoj shumë që festa të tilla si për besimtarët musliman, ashtu dhe për besimtarët e krishterë të shërbejnë mbi të gjitha për t'ju bërë njerëz më të mirë, sepse bëni sakrificë, agjëroni, hiqni dorë nga shumë gjëra gjatë muajit, po ashtu besimtarët e krishterë mbajnë kreshmën dhe në fund të ditës e bëni për t'u shtruar, për të ndjerë më mirë me veten, por jo vetëm për të ndjerë më mirë me veten, por duhet edhe të ndjeheni më mirë me botën. Dhe si ndihemi më mirë me botën? Duke qenë mendoju njerëz pak më të mirë. Në fund të ditës festat të tilla pikërisht këtë qëllim kanë që na bëjnë njerëz më të mirë, njerëz më pak paragjykues, njerëz më pak tash e them argjimbase, njerëz më pak të këqij, më pak negativ, të pranojmë tjetrin dhe kur është ndryshe nga ne, të themi fjalën e mirë përpara se të themi fjalën e keqe, të ndihmojmë e shumë gjëra të tjera të mira që secili nga ne mund të bëj çdo ditë dhe ka mundësi të bëj çdo ditë, por që duket se ndonjëherë i harron. Dhe sa mirë që janë festa të tilla, sa mirë që është besimi i cilës do lloj feje, që të na i kujtoj her pas here që në këtë jetë është më mirë të bëjmë mirë se sa të bëjmë keq, të thoshte Narndoka. Dua të kaloj menjëherë tani tek hajde flasin, sepse kam një vajzë e cila është në qendër vëmendjes prej disa kohësh dhe është po ashtu shumë e sulmuar, shumë e stigmatizuar, por dhe shumë e pëlqyer. Për kë bëhet fjalë, ta zbuloj menjëherë tani tek hajde flasim. Siç e prezantova edhe pak në fillim të emisionit, vajza që kam të ftuar sot në hajde flasim është nga ato personazhe pa komplekse fare, është e çlirët. Sot çfarë t'i vi në përmendje, ai sa, sidomos mentaliteti shqiptar, shpesh herë tronditet nga gjërat që ajo thot. Është goxha interesante, bën shumë zhurmë rreth vetes, gjithmonë kam pasur dëshirë ta kem përballë për të kuptuar nëse personazhi i saj është personazh rrjete sociale, siç edhe e kemi njohur fillimisht, apo është me të vërtetë e tillë. Kam përballë Rene Refon, që dhe emrin e ka emër Arti. Arti mamës time, se normalisht ajo i ka bërë këto zgjedhje. Është e jashtëzakonshme, ti je projektuar që kur ke lindur. Ajo ka dashur domethënë të më fusi në këtë rrugë, me thënë drejtën. Kam pasur kështu shumë stigma kur kam qenë më para disa vitesh, jo me këto social media, i mbyllja gjithmonë, nuk doja fare të isha njëri publik ose të njihesha, doja të rria jashtë këtyre rrjeteve sociale, po do t'i që i dalin gjithmonë fjalët mamit tim, si çdo mamaje, domethënë. Kur ishte momenti që ti e kuptove që, okej, do ta bëj këtë gjë? Po, unë kam qenë në një periudhë të humbur, në fakt kur unë kam hapur TikTokun, dhe hapa, përgjithsisht kur jam në periudha të humbura, përpiqem bëj diçka të re që të gjej një pasion ose diçka për të vazhduar. Shqyr Zoti, të periudat e humbura kanë kaluar, domethënë nuk kam pasur më, po hapa TikTokun, e provova për qef, thash ndoshta mund dali diçka edhe ndodhi që na vazhdoi na eci mirë. Unë ndjeve komode dhe komfort me kamerën që në fillim, apo të desh të mësohesh e pak rrugës? Jo, me thënë drejtën nuk kam pasur probleme me kamerën. Unë e kam filluar anglisht, me thënë drejtën, nuk është se me eci shumë, sepse nuk e dia e kam shpjeguar këtë ose jo, po përgjithsisht gjërat që unë them për shembull në Shqip, po t'i them në Amerikë, ato që unë mendoj, nuk është se kanë ndonjë boom ose ndonjë efekt, sepse janë mendime shumë normale, le të themi. Kurse këtu kanë bërë shumë bujë, e kupton, dhe ndoshta prandaj nuk kam pasur dhe ndonjë feedback nga anglishtja. Interesante kjo, si kisha menduar ndonjëherë. Në një mentalitet si Amerika, ku ti ke jetuar për shumë kohë, pra të thua gjëra që ti thua, dhe që këtu trondisin, atje, se bëjmë përshtypje se i thonë. Janë mëse normale, po. Do t'ja
bashkangjitës apo në thonjza mbase dhe të justifikosh pak të faktin se ti je kaq e veçantë për realitetin shqiptar, për mentalitetin shqiptar, me faktin që ti je rritur për shumë kohë ke jetuar për shumë kohë në Amerikë? Po, unë personalisht nuk mendoj se kam që për të justifikuar, sepse po t'ishte për të justifikuar, ndoshta dhe unë nuk do isha aq e lirë, më kupton? Por thjesht to janë mendime, domethënë unë i bëj dhe analizat ftohta vetes, edhe shoh rrjedhojën e ngjarjeve, mendimeve, pse janë formuara në mënyrën që janë formuar, dhe thjesht ky ka qenë konkluzioni, domethënë nuk mendoj se i kam për justifikim. Je gjithmonë e vërtet 100% egzageron diçka në videot që bën, në gjërat që thua pikërisht për të trigger pak të audiencën tënde? Atëherë, unë nuk mendoj se ka njeri të vërtet 100%, por mendoj që një nga virtytet më të mira që kam është që edhe kur egzageroj ose ndoshta gënjem, përgjithsisht i kam gënjeshtrat shumë të bardha, preferoj të jem shumë e drejt për drejt, e ndjej në moment që e kam me zgjedhje, do me thënë nuk janë gjëra në subkonsciencë që mua më dalin këto mashtrimet pa i menduar. Janë shumë, ta bëj tani këtë mashtrimin, a ja vlen që ta them këtë gjë ose ta egzageroj, më kupton? Të kuptoj. Po do ma thuash një gënjeshtër? Që ke të në TikTok, në një nga videot e tua? Përgjithsisht nuk është se kam gënjur në TikTok, përgjithsisht kanë qenë egzagerimet. Përgjithsisht jo, po ka pasur video, do me thënë që ka pasur egzagerime, që nga mënyra se si unë qasem ose flas ose afroj atë kamerën këshu edhe bëj mimikat e mia, që aty janë egzagerime sepse ti do po bën një show, si që rrit ti për shembull që je këtu tani, sepse ke një show të tillë, dhe unë kam një show pak më ndryshe që unë duhet jem më me krah hapur. Ke bërë ndonjëherë se u ke qenë e dehur dhe në fakt nuk e qenë e dehur? Jo, këtë jo. Po kam qenë tap. Gjithmonë, me të gjitha rastet që ke sënë. Po. Shumë nga audienca jote të shohin thjesht si një vajzë shumë të bukur, seksi, ekstravagante, po unë mendoj që ti je shumë e thellë, sidomos për moshën që ke. Shumë nga mendimet fillimisht kur kam nisur të ndjek që kur ishe në Amerikë, sepse më pëlqenin gjërat që ti thoje dhe duke ditur moshën, habitesha. Të vjen ndonjëherë keq që nuk të kuptojnë apo të gjykojnë? Po, e para punës faleminderit, e dyta punës u mendoj që vetëm një person i thellë mund të arrit të kuptojë një person të thellë. Kështu që nëse një person nuk arrin të më kuptojë, nuk është problemi im që nuk arrin dot në thellësi. Kjo është shumë e bukur. Po prapë, ndonjëherë të vjen keq. Apo nuk të ndje fare? Jo, shiko ka edhe diçka që ndoshta kjo mund t'jetë pak negative nga ana ime, por nuk si ta them unë këtë që mos të godite. Tu e si po t'ishe në TikTok? Pse kemi ardhur në këtë pikë që ti ke Jo, do ta them. Jo, më shgënjeve. Tani u shgënjeva, nga ty nuk e pritja. Ja, prit se ta jap unë tani lajmin. Unë mendoj që me thënë, perspektiva ime për një popull që është rritur dhe nuk ka parë shumë gjëra nga bota, nuk mund të lë unë ata që t'japin një opinion mbi mua, kur ata nuk, do me thënë, unë kam parë shumë gjëra, e kupton, ata aq din, aq kam pasur, nuk e kanë horizontin e zgjeruar që unë të them, ndoshta ky opinioni që ky personi po m'jep, është i vlefshëm edhe ta marr parasysh. Me thënë, unë kam një popull që po më gjykon, që unë nuk jam marrë dot fare në konsideratat të gjykimin që ka, sepse unë nuk është se e vlerësoj mendimin që ka, siç ndoshta edhe ata nuk e vlerësojnë mendimin që kam unë. Ama unë mendoj që jam me drejt, ata mendojnë që janë me drejt, se kush është me drejt tu nuk e dim, po unë kështu e shoh pak. Prandaj që ti je rehat me veten. Jam shumë rehat. Do kthehemi pak pas në kohën kur ti ishe në Amerikë dhe the që ishe në një moment jo të mirë tëndin. Pse? Po, s'po gjeja, shiko, unë jam shumë e lidhur me pjesën e karrierës, edhe nuk po gjeja veten, gjithmonë kam dashur, do me thënë, të gjej një pasion më shumë se sa të bëj lek. Normalisht që duke gjetur pasionin do bëjmë dhe lekët, po isha shumë të kjo gjë dhe nuk po e gjeja do se çfarë më motivonte, çfarë doja të bëja etj. Dhe kam provuar, kam punuar një vit në real estate, i thonë edhe Shqipa. Nuk s'po më motivonte. Isha në bartender, barista. Po, barista, në banat. E kam bërë për shumë kohë dhe
do me thëmë, po i vinte fundi dhe asaj, njeriu do që të evoloj, me këto profesione nuk është se evolon do me thënë. Kështu që prandaj isha e humbur, se s'po gjeja do diçka çfarë doja të bëja. Kur kemi pasur të ftuar këtu Julian, po ashtu dhe gjatë kohës që ishim Big Brother, ka folur edhe për arsyeën pse ju jeni larguar në Amerikë, për faktin që ti ke përjetuar një periudhë të keqe, pjesën e bullizmit. E kujton atë periudhë? Si ka ndikuar tek ti? Mendoj që shumë pozitivisht them drejtën. Ndoshta po mos ndodhte prapë mund të shikoja gjëra pozitive se e kam dhe tipin që shoh më shumë këto anët pozitive, po që e shoh veten që kam krijuar një mur që ndoshta në një anë ti mund thua që është negative kjo gjë, ama unë mendoj që në jetën e përditshme ty të duhet ky muri që ti të shohësh, të analizosh, kuptosh kë ke përballë, sa mund të lëndoj ai, ku i ka limitet ai person para se ti të hapesh. Kështu që kjo, do me thënë, ka qenë nga bullizmi që mua më ka ndodhur. Mbi analitika e njeriu që unë kam përballë, mbrojtja ndaj vetes, po mendoj që çdo njeri duhet ta ketë. Unë mund ta kem pak të egzageruar, po mendoj që me gjithë modestinë edhe një femër e bukur duhet ta ketë pak të mbi. Të qenit e bukur, të ka penguar apo të ka ndihmuar më shumë? Të dyja, po mendoj më shumë më ka ndihmuar. Po edhe më ka penguar, po më shumë më ndihmuar. Pse të ka penguar? Sepse ka shumë supersticione nëse quhet, nëse përdoret edhe superstitions, do me thënë të vën një nofk njerëzit sepse ti je bukur, sepse ti... Se ka dhe një që në momentin që ti ndihesh, se ndoshta edhe mund mos jesh, po ti ndihesh e bukur dhe ke një aurë që ti do t'jesh e bukur, fillon edhe merresh më shumë me veten, ke më shumë stil, futesh te këto gjëra dhe ti automatikisht ke një lloj ose është arrogante, ose mendon vetëm për veten, ose është kjo goca që është e përdal. Edhe këto gjëra ty pastaj të pengojnë deri diku në marrëdhënien me njerëzit. Edhe përgjithsisht në marrëdhënie me njerëzit e cekët. Ama është edhe pjesa tjetër që ka shumë meshkuj për shembull që ty të afrojnë vetëm për sipërfaqen tënde dhe nuk ju ndjen fare se çfarë personaliteti ke ti, më kupton, dhe kjo është shumë për mua është shumë problematike. Cili është një mit, po themi, së mbase shfjalë e madhe, po një gjykim i padrejtë që ti mendon se bëhet për ty, po nuk e mas nerva të ja shpjegosh në fund ditës njerëzve që në fakt nuk është e vërtet. Gjykimi i padrejtë. Do thosha para gjykim, më shumë se gjykim, se përgjithsisht njerëzit që nuk njohin para gjykim mund ta quajmë. Po, se di, ka shumë them drejtën, po që mua më bezdis, jo, mendoj kjo pjesa që më thonë për shembull që ti nuk punon. Ka shumë njerëz që mendojnë që unë thjesht frymoj, bëj një video në TikTok edhe thjesht vazhdoj pi kafe tër ditën. Mendoj që kjo është një nga gjërat që më bezdis më shumë, se kam shumë me veten më jep shumë konfidencë kjo vlerë me veten time edhe kur ma cënojnë më mërzit pak. Në fakt për ata që po na shohin tani edhe mendojnë kështu, çfarë punon, Rene? Po, atëherë ta keni të qartë, momentalisht jam unë ajo që sjell lekët në shtëpi. Burri i shtëpisë. Normal influencer momentalisht me bashkëpunime, ama dhe ato duhet t'jesh konsistente, të rrish në kokë me bizneset t'jesh shumë korrekte, të krijosh marrëdhënie të sigurta, gjithashtu edhe podcasti, do kohën e vet që ti ta organizosh, se unë i bëj gjitha vet, domethënë edhe pyetjet edhe të ftuarit. Është vetëm videografi që më ndihmon edhe, po edhe editimet gjysma t'i bëj vete te studio. Kam plan edhe për një biznes, po që akoma nuk dua ta flas në pjesë, domethënë. Punoke, domethënë. Morët vesh. Po. Edhe në palestër shkoj. Të gjitha. Edhe ushqimet e Ulonës i haj që ta dini. Do të prit derisa të bëhet mami deputete. Po. Se kur bëhet mami deputete, pastaj s'do punosh më. Po, votoni. Jo, do vazhdoj të punoj se nuk rri dot. Nuk rri dot. Jo, kot nuk rri dot. E ke menduar që mund të ndikoj pak në këtë natyrën tënde nëse Julia do fitoj një mandat në parlament, do hy politikës dhe njerëzit pastaj do shohin më me lup atë vajzën e saj? Unë kam frikë mos ndikon atë, jo mos më ndikon mua, sepse unë nuk është se kam, nuk është se duhet të ruaj një status të... Po, do ruash për atë? Po,
do jetë një konsult, një muhabet që duhet ta zhvillojmë midis të dyjave dhe të shohim se ku qëndrojmë me të dyja, sepse ndoshta ndonjëherë unë mendoj tek këtë që nuk ka publicitet keq. Dhe për sa kohë mamaja ime është në qendër të vëmendjes, mendoj që kjo mjafton në çdo. Jo kur i futesh politikës. Ndoshta. Duhet ta bisedosh mirë dhe mos dil të bësh fushat për mamin. Më mirë mos fitoj. Jo, mami im do fitoj dhe fushatën do ta bëjmë të dyja. Bëj çaka. Me që se jemi te mami, marrëdhënia juaj për shumë njerëz është shembull, përfshirë mua, sepse është një marrëdhënie ideale se si një vajzë duhet të krijojë marrëdhënie me nënën e saj dhe të ndihet e lirshme dhe të ketë mbështetje gjithmonë për disa të tjerë. Flasim gjithmonë për atë pjesë shoqërisë tonë, sidomos. Është e çuditshme, nuk e kuptojnë si mundet një nën të japi kaq shumë liri vajzës së saj, mos i bërtasi, mos ta dënoj, mos ta lejoj. Keni pasur ju momente ku marrëdhënia juaj nuk ka qenë kaq e bukur sa që shohim sot, apo ka qenë gjithmonë e tillë? Po, normalisht çdo marrëdhënie ka ato ulje ngritjet e veta. Unë në adoleshencë, domethënë ka qenë sherr pothuajse tërë adoleshenca ime me mamin tim. Ashtu ose besoj, duhet më çuditshme kjo. Po, ama mamaja ime ka një tip shumë tolerant. Edhe sot për shembull kemi zëre se domethënë 90% të rasteve jemi shumë të lumtura dhe kemi një komunikim shumë të mirë. Ato 10% të rasteve përgjithsisht janë debate që hapen nga ana ime, se unë kam natyrë pak impulsive dhe ndonjëherë dua pak gjërat ashtu siç i dua unë të organizuara, edhe po ajo natyra tolerante e saj është një kombinim shumë i bukur, se kur kap unë këto krizat e mia, ajo është shumë e qetë dhe thjesht është një 5 minutë që edhe unë e kuptoj më vonë që ishte budallik që shpërtheva, domethënë. Në gjatë periudhës adoleshencës, cila ka qenë një temë debati, një nga arsyet më të mëdha të Shkolla. Shkolla ka qenë. Në kuptimin që se kisha shumë me qejf të shkoja edhe ishte kështu zëng shumë e madhe. E kush fitoi? Shikoj, unë shkollën e mora, po zënka vazhdon të ishte, domethënë. Unë në vit fundit jam futur me kokë në gjimnaz, që kam bërë lëndë ekstra, që unë kam marrë diplomën, se ndryshe ato 3 vitet e para, si janë 4 vite në Amerikë, ato 3 vitet e para nuk... Ti e ke thënë këtë gjë në fakt, edhe për faktin që ti nuk ke bërë shkollën e lartë, ndërkohë që po e ndjek tani, dhe kjo gjë bëri shumë buj në rrjetet sociale, u gjykove, të erdhi keq që e the? Po, unë se mbaj mend fare që është gjykuar kjo pjesë, ose është bërë buj kjo pjesë në rrjetet sociale. Është bërë, ose nuk është bërë në komente, ti e ke thënë në trotuar, të në mos gaboj, edhe në... Shiko, unë trotuar, dhe me thënë, të trotuarje dhe të këto emisionet e tjera, do me thënë shumicë të kohës nuk i kam parë fare, do me thënë, as emisionin vetë që unë kam qënë. Kemi parë ne? Kështu që, po nejse, unë jam mësuar me këto gjërat negative, nuk është se... Prandaj ndoshta edhe nuk e mbaj mend, do të thënë në çdo video që unë kam. Të zakonshme tani. Po, në çdo video që unë kam zëre se 90% komenteve negative i ke, kështu që. Meqense se përmend trotuarin, pse zgjati aq pak eksperjenca aty? Ne kemi punuar bashkë 4 muaj, kam qenë te trotuari dhe te Gjenerata Top. Kemi pasur kontratë, domethënë, mbaroi kontrata, me thënë drejtën edhe unë nuk është se kisha ndonjë insistim që të vazhdoja ose të shkoja ta bisedoja prap, që shiko se ndoshta mund ta vazhdoj me tjerë e tjerë, sepse nuk është se unë ndjeva shumë rahat, jo për fajt të formatit, thjesht ndonjëherë nuk përputhesh, është si thua të kesh një mashkull ideal përballë, po ti thjesht nuk të pëlqen ai, nuk të ngjit ai, më kupton? Edhe kjo ishte, domethënë, nuk se ndjeva rehat. Në një panel ku 15 veta po thonë ato që duhet të thonë dhe jo ato që mendojnë, nuk përputhet me karakterin tim. Jo, Shqipëria. Duhet ta kishe kuptuar tashmë. Po, ama unë po bëj gjën time edhe nuk përpiqem mos të përzihem me këta njerëz. Pikërisht, ti ke nisur podcastin tënd tashmë. Si është si eksperiencë? Se kam përshtypjen që kur shikon së jashtmi që bëjnë podcast, që është një ndër trendet e momentit, ua sa bukur, sa mirë mund ta bëj. Tani që je duke e bërë, çfarë ka më mirë dhe çfarë ka më keq, më vështirë nga çka kishe menduar? Unë jam shumë e lumtur njëherë që po e bëj vetë këtë gjë, sepse e kisha një ofertë për ta bërë për dikë tjetër. Po e di. Edhe, nuk kam asgjë me atë person, thjesht jam shumë e lumtur që po e bëj vetë, sepse i kam dhe ato rregullat e mia dhe mendoj që njerëzit ndonjëherë i komplikojnë më shumë se ç'duhet gjërat.
unë personalisht edhe ndjekësit që kam krijuar kanë qenë sepse kam qenë origjinale në ato që kam thënë. Edhe podcastin po e bëjmë me të njëjtën rrjedhoj. Normalisht që tematikat janë të ndryshme edhe me kë ke përballë, domethënë, po që po mecën shumë mirë dhe është diçka që nuk është se më ha dhe shumë kohë. Po e krijoj ashtu siç dua unë, nuk Çfarë ka të veçantë nga gjithë podcastet e tjerë? Tani unë përpiqem të marr personazhe që janë real. Nuk, domethënë, kam pasur mundësi të marr personazhe shumë të ndjekur që kam miqësi, ama miqësi që i njoh. Ama nuk kam dashur t'i marr sepse nuk më duken real, nuk më duken me këmbë në tokë. Janë pikërisht këta që flasin atë që duhet të thuhet edhe të dëgjohet. Kështu që mendoj që realizmi edhe ndoshta edhe pyetjet që nuk janë hajde të kapim një lajm tani. Janë shumë, më thënë, si të vete ai muhabeti të jetë në origjinalitet, dua që thjesht njerëzit ta ndjejnë që unë jam në një kafe për shembull me Aulonën, po bëj muhabet rehat, edhe ju të ndjeni sikur jeni në shtëpi, domethënë. Ka pas personazhe që i ke ftuar dhe të kanë refuzuar, kanë thënë, jo, s'ka mundësi. Refuzuar jo, po ka pasur që s'më kanë kthyer përgjigje fare. E kanë lënë delivered edhe, po do vinë, do i marr një ditë. Bëj dhe mua këtë, kështu që do ta bëj gjithmonë. Nuk është jo, se marr personale, jo. Ndërkohë një tjetër tash e them që qarkulloi për ty është fakti që do ishe një nga banorët e Big Brother Albania. Po, kjo ka qenë vjet, domethënë që kur fut mami. Aty ka qenë buja më e madhe, me thënë drejtën, edhe ka qenë shumë e çuditshme sepse kjo ndodhi para se të futej mami dhe nuk e di fare ku u bazuan lajmet, rrjetet që doli gjithë ky lajm. Big Brother mua më ftoi këtë vit. Ka qenë në javën që është futur edhe Viserlo, mos ja ngatroj emrin. Ama për mua, duke qenë se jam një, paktën, si e gjykoj unë, nuk është se kam nevojë për publicitet, në thojnë sa. Unë, nëse futem në një format tillë, futem me idenë që njerëzit më njohin më në thelb, dhe që njerëzit të më njohin mua më në thelb, duhet jem që nga dita parë. Dhe mendoj që është edhe deri diku vlerësim nga personat që ty të ftojnë që t'jesh që në ditën e parë, duke qenë se ka qenë një muhabet i diskutuar më përpara dhe unë ndjeva pak jo e vlerësuar duke qenë se ftesa erdhi kaq me vonesë. Ama nuk kam asgjë personale ndaj tyre se kam edhe tipin. Thjesht preferoj të kem thjesht që në fillim që personazhi jot ngrihet. Sepse mendoj që kam edhe potencialin për të qenë në një program të tillë. Domethënë, nuk e shoh veten si një thjesht një imazh të bukur, më kupton? Vitin tjetër? Nëse e bëjmë ftesën si duhet. Parma, unë di që ti ke marrë dhe një ftesë për Ferma VIP. Jo, ftesë për Ferma VIP nuk kam marrë. Unë e di që e ke marrë. Jo, nuk kam marrë ftesë për të Ferma VIP. Me vërtet? Nga të kanë ardhur ty këto lajme? Shumë kanë të thoku. Shishiti. E kam marrë një ftesë, po jemi akoma në bisedime e sipër. Është ndoshta, po nuk e di, do me thënë duhet bijem dakord të dyja palët për një bashkëbisedim që kemi bërë. Po reality të pëlqen? Është një format? Po, do isha futur me shumë qef. Pyetja që bëhet gjithmonë standarde, do krijoje një lidhje nëse do ishte dikush që... Çuditërisht, do me thënë me tipin që kam unë që jam gjithmonë shumë e hapur për të pasur një lidhje, mendoj që do jeti vetëm një vend që do përpiqesha mos ta krijoja një lidhje. Tash në qoftë se të pëlqen një person, nuk kam pse kufizoj veten, më kupton, po do përpiqesha sepse do doja të isha e pa ndikuar nga pala tjetër, se do s'do kur je në duo ndikohesh, fillon një tango që ti se menaxhon dot. Vërtet. Po në jetë të ndodh kjo gjë? Të ka ndodhur që një lidhje të ketë penguar? Në atë moment kam menduar që kam qenë e penguar, ama mendoj që më kam mësuar dhe shumë. Se është prapë, dalim të kjo që i shoh gjërat shumë, shoh gjithmonë atë profitin që kam. Zgjedhja na shkaloj këto gjërat negative që mund të ndodhin. Shikon shumë pozitivisht. Por në TikTok, në videot që bën vazhdimisht ankohesh që nuk ka... S'ka çuna. Çuna. Është kjo e pjesa e egzagerimit apo me vërtet e ndjen? Shiko, jo, unë thjesht mund të kem diku një vit e gjysmë, 2 vite që mua nuk më kapin më ato flutrat e barku. Tani, a është kjo maturie imja dhe over analitik e njerëzve që kam përballë, ose është kjo mangësie
meshkujve që unë kam përballë për të më bërë për vete, nuk e di, po unë zgjedh t'ja vë fajin atyre edhe për klikime, se bën punë. Nëse do numëroje të gjithë të dua që të kanë shkruar në inbox, do ishe milionere tani? Po, aty afër besoj, mund ta kishim arritur. Po t'ishte nga $1 secili. Milionere ndoshta jo, po, do kishim po ca lek. Na 10 milioshi, po. Si i përgjigjesh atyre që të shkruajnë në inbox? Ka pasur raste që dikush të ka pëlqyer edhe ke vendosur të japësh një mundësi? Shiko, unë mendoj që në kjo faza ku unë përgjigjesha ishte më përpara, duke qenë se ishin më pak edhe ti je edhe më pak e ruajtur, se kur je edhe në pozicionin që jemi të dyja, ne besoj, duhet jesh më e kujdesshme, sepse një mesazh që kthen ti bëhet një screenshot dhe i çohet 50 vetave të tjerë. Dhe jo se ti mund thuash diçka gabim, po edhe ajo privatësia jote është qa është ideja pastaj që ne po flasim bashkë, dhe normalisht që nuk është se kthej më. Përgjithsisht nëse kthej ndoshta në një gocë tek tuk që me vërtem ka bërë një kompliment që unë ndjej që ka qenë me zemër, po nuk është se kthej përgjigje, me thënë drejtë. Personazhe publik, meshkuj që jo, ma kam bërë dhe në një intervistë tjetër këtë pyetje, nuk është se kam pasur në një... Ke pasur të dikë në mendjen dikë që mund të ka të pëlqyer shumë përpara se ti të bëhesh e famshme, që mendoje, po t'isha e famshme. Përpara se të bëhesh e famshme, më ka shkruar dikush, me thënë nuk kam pasur fare këto klikime të gjërat, edhe ka qenë, ai atëherë ka qenë në stadin që jam unë tani, pak a shumë. Edhe më ka pëlqyer shumë, kështu që e kemi pasur një lloj flingu. Ka qenë personazh publik, po tani që më shumë kam pasur atëherë se sa kam tani personazhe publike që më shkruajnë. Tani trëmben. Nuk e di si e kam. E mendon këtë në fakt, Rene, që mund t'jetë pak e vështirë për meshkujt që të mendojnë të jenë në marrëdhënie me ty dhe si do ta menaxhoj këtë person kaq të lirë, kaq të pavarur që thot gjërat siç i shkon në përmendje? Po, mendoj që për masën është e vështirë. Po, mendoj që një mashkull, unë personalisht dua një mashkull që ti ketë kaluar disa gjëra në jetë, edhe mendoj që një mashkull që ka kaluar disa gjëra në jetë, se çfarë bëj unë në publik është shumë minimale. Normal që ti ke disa kompromisa që i bën në një lidhje, po gjithmonë pa cënuar dhe karrierën time përderisa kjo është ajo që unë kam zgjedhur të bëj. Duke qenë se ke jetuar që thamë për shumë kohë në Amerikë, edhe ke njohur atje meshkuj jo shqiptar. Nëse do zgjidhje tani, në këtë moment, çfarë do zgjidhje? Një mashkull shqiptar, po jo një shqiptar, po them, duke qenë se atje mund të kesh njohur në shoqëri, në kolegë të komsive të ndryshme. Tani unë them drejtën, edhe andej me shqiptar jam marrë, kam pasur shoqëri shumë të huaj, ama nuk e di pse më rre zemra të shqiptarët, pavarësisht se isha shumë. Po pra, është e çuditshme kjo gjë. Ishan, pastaj atje çon. Po shiko, ka dhe një gjë që përgjithsisht shqiptarët në Amerikë kanë edhe tjetër qasje, tjetër... Janë mendje hapur. Janë shumë më mendje hapur, në krahasim me këta këtu. Do me thënë që nga muhabetet që ku shkojnë, që edhe shoqëria që kanë me femrat andej, është tjetër gjë. Do e bëje publike në momentin që do jesh në një marrëdhënie dhe do e ndjesh që, okej, jam mirë me këtë? Shiko, unë me dëshirën time po. Unë kam qef që, përgjithë, do me thënë, shumicën e gjërave që unë bëj t'i bëj publike, normal që ka limit çdo gjë, po kam qef t'jem shumë transparente me publikun, dhe mendoj që do ishte shumë cute një marrëdhënie në ekran, ama ka shumë, sidomos të në Shqipëri, është shumë kështu që jo, si do e postosh tije, si do e bësh tije, këte ande. Po, mendoj që po ta bëj publike, marrëdhënien time do jem shumë e sigurt me atë mashkull që kam, që ta dini kur të ndodhi. Mezi po presin se ta shohim. Po, të gjithë, jemi të gjithë kështu. Të kemi dëgjuar kaj shumë të flasësh po mami, të bënë një presion në thonë sa kështu po, ti e vogël je. Jo, mami presion fare, në vetëm talët në njëherë që thotë shu, jo e mbaruar, thotë akoma si e gjithë gjonë, pa vën s'ta barë njëri, pa vënua. Do të rikë, shko tani, imagjino se çfarë mund të mendojnë një vajzë që nuk është kaq e bukur sa ty, nuk është e famshme, nuk ka mundësi, thotë, kur e ka të vështirë ne, imagjino unë. Po, unë mendoj që ndonjëherë kur i ke gjërat më të thjeshta edhe ke edhe më të thjeshtë për të gjetur një mashkull.
Ndoshta dhe unë po mos isha në këtë pozitë, do e kisha shumë herë më thjeshtë. Se ndoshta dhe fakti që kam ndjekës e tjerë, kur shkoj në një vend, për shembull, një mashkull që mund të ketë qef, thotë, "Okej, s'po i flas fare se kush e di kështu." Kjo të degeneron. Po, kjo më ka ndodhur në drejtë. Ma merr mendja. Kjo direkt. Po, më ndaloi një policë për ja 2 ditësh. Edhe thashë mos na në TikTok ti, po. Janë një çik shumë me frikë, po nejse. S'jam aq e keqe sa dukem, jo se unë s'e përmend emra në ato që them, kështu që Po, është vërtet edhe kjo. të sigurt janë. Ke pasur mundësi të përballesh, është e largu, të komunikosh me vajza të cilat të kanë bullizuar kur ishe në gjimnaz? Komunikuar jo, më kanë rastisur një 2-3 vende. Kam pasur një qasje pak agresive, po ka qenë, do me thënë, ideja ime ka qenë nëse kjo goca vjen dhe më thot Rene si më vjen keq për atë që ka ndodhur, do i lë të gjitha më një anë. Ama në momentin që ajo vjen dhe më flet mua, sikur ne të kemi qenë shoqe, për mua është shumë problem. Kështu që agresive në aspektin që nuk u kam dhënë muhabet dhe nuk i kam folur, mund ta kem pasur pak fytyrën të tendosur, po kjo nuk ka qenë me vetdije, ndonjëherë nuk. Po është normale. Shiko, është normale. Do ishte anormale kundërta, se jam shumë dakord me atë që ti thua. Në momentin që vjen dhe thot më fal, ja lëm, kam qenë e vogël. Po. Po nëse ishe sikur. Mua më ka ndodhur një keq kuptim me një gocë, flasim për të njëjtën moshë atëherë. Edhe kur e kam parë pas shumë vitesh, kam shkuar unë dhe i kam thënë vjen shumë keq dhe që ka qenë një situatë komplet e rreme, do me thënë e bërë nga njerëz tjerë, nuk ka qenë fare diçka që unë kam bërë dhe prapë kam shkuar dhe i kam thënë vjen shumë keq, nuk ka qenë e vërtet, ama do me thënë të respektoj dhe faleminderit edhe për kohën që kemi kaluar, që s'kemi qenë fare në një tavolinë. Dhe mendoj që është shumë duhet jetë e tillë gjë. Për ato ndjekës që ti ke në rrjetet e tua sociale, për ato që po na shohin tani dhe që mund të jenë mosha të vogla apo domosdoshmërisht dhe janë duke kaluar një moment vështirë për shkak të bullizmit, ndihen të vënë në lojë, shahen, çfarë do t'i thoja? Po e para që do t'i bëjmë të fortë, e dyta për ta përballuar. Unë them drejtën as vetë nuk e gjeta në atë periudhë një mënyrë për ta përballuar, ama mendoj që mund t'i them që e vetmi arsye që popullizohen është sepse njerëzit duan t'i vjedhin atë shkëlqimin që ata kanë, sepse një person që nuk bie në sy nuk ka fare pse të jetë në qendër të vëmendjes. Ju keni diçka që këta njerëzit nuk e kanë edhe thjesht duhet jeni krenar për atë që jeni. Në atë periudhë ti ke menduar ti bësh keq vetes? Atëherë, që ka qenë kjo pjesa që ka shprehur dhe mamaja ime. Tani, që ta shpjegojmë pak këtë. Mamaja, nga këmbvështrimi një nëne, po, është e tmeshme ajo që ka ndodhur. Ama, në shkollën time, më thënë, në atë periudhë tër paralelim, doli mod që ne prisnim krahët. Ishte, do me thënë, u bë trend kjo gjëja. Edhe nuk ishte me idenë që unë dua të vras veten, ishte pak nga ana ime, nuk e di pse e bënin këta të tjerët, po u bë komplet paraleli, po ishte me idenë që, shi se jam viktim, më jep pak vëmendje, ke parasysh, do me thënë më shumë në këtë lloj gjendje, jo se kam dashur ti bëj diçka vetes time. Kjo nuk ka qenë në... Jo. Ndërkohë, marrëdhënia jote me babin. Ke qenë se dhe para pak ditësh ti vajte dhe e vizitove. Po, para një javë isha ndi. Si është? Është një marrëdhënie e mirë, të përkrah, ka qenë aty gjithmonë për ty? Tani, prezent nuk është se ka qenë, se normalisht dy prindër të divorcuar në 2 shtete të ndryshme. Po, shiko, mund të jesh në një prezent, ke mund të qenë prezent fizikisht dhe ti je shumë i largët duke qenë fizikisht. Ka qenë financiarisht responsible, si bje, i përgjegjshëm. Nga kjo ana komunikimit kemi pasur gjithmonë komunikim, ama unë kam diçka që nuk e kam personalisht me babin, e kam në përgjithësi në momentin që për shembull kam një shoqe në ngushtë në Amerikë, nga që nuk është këtu, nuk ja them ato gjërat e përditshmërisë, se satërisht të shpjegosh ti kush është Aulona dhe shkova unë te Aulona, e ke parasysh nuk të vinë ato. Edhe domethënë me babin e kam pas pak më të cunguar në aspektin që se kam bërë update me të gjitha gjërat që më kanë ndodhur mua. Po sa shkoj filloj me detajet, domethënë ka ndodhur kjo.
Po kështu komunikimi është shumë i thjesht në aspektin që hey, si je, miss you, love you, japim aprovim njëri tjetrin që akoma duhemi edhe vazhdojmë ditën, kur vjen rradha pra për t'u parë pastaj. Si ja bën ai për të kuptuar videot e tua në shqip? Po s'ja bën fare, nuk përpiqet fare t'i shohë. Nuk futet fare, jo. Ja kam treguar, ja kam thënë një idenë e përgjithshme edhe kaq. Po ai e di që ka është një vajzë të famshme që është shumë e përfolur për momentin. E bën ndonjë që kështu të ndihet krenar, apo me vërtet që nuk ja ndjen fare për këtë pjesë? Mendoj që është akoma duke, do të thënë se është gjë e re, sidomos për moshën e tij kjo ideja e influencerit edhe për pozicionin e atij që ka pasur me punët është pak jashtë konceptit të tij, se do të thënë inxhinier gjithmonë në përpunë shumë zyrtare, etj edhe nuk është se ka ndonjë gjykim, po as nuk ka ndonjë. Nuk është entuziazmon shumë. Thjesht thotë më vjen shumë mirë që i bën lekët e tua edhe je independent. E di që gjithmonë ka një shteg për ty që mund të rikthehesh në Amerikë. Po tani që ke gati një vit që je në Shqipëri. Ky shtegu e shikon si më të largët apo si më të afërt? Shiko, aktualisht nuk po e shoh fare këtë shtegun. Jam shumë e lumtur këtu, me thënë drejtën, më pëlqen. Më pëlqen edhe kjo se më duket e shumë herë shoh edhe si xhungël të Shqipërinë, se është shumë intensiv si vend. Po mua më pëlqen kjo jeta, di edhe t'i vë ato, të futem në atë fluckën time kur kam nevojë, edhe ta menaxhoj. Po ka shumë të bëj edhe ku ti e gjen veten profesionalisht, mendoj unë, se në momentin që unë kam gjetur veten këtu, dikit në Amerikë 30 vjeç, të filloj nga zero, sikur nuk bën sens. Ma gjërat ndryshojnë, nuk e di, po aktualisht e shoh veten këtu. Çfarë do të bësh kur të rritesh? Businesswoman, si puna jote. Falenderoj shumë dhe të uroj që të realizohen të gjitha dëshirat dhe ëndrat që ke. Faleminderit. Duke të njohur sadopak nga ekrani celularit, mendoj që do t'ja dale, sepse kaq pak kohë ke arritur shumë. Faleminderit. Inshallah bëhet mami deputete, votoni Po, votoni Julian. Se ma la kështjo, po e more ti përsipër këtë mua. Patjetër të votojmë Julian se e duam shumë. Ka publicitet, të kthehemi pas pak. Më duhet ta pranoj që një nga rubrikat e mia të preferuar në këtë emision është pikërisht ky ylli në ballë. Të promovoj të rinj të talentuar të fushave të ndryshme është një gjë që e bëj me shumë kënaqësi dhe të kem sot të ftuar një vajzë të re, 19 vjeçare, me ëndra të mëdha, e cila ka publikuar librin e saj të parë. Unë po e quaj shkrimtare, po nuk e di nëse do ma pranoj dhe aprovoj, nëse ajo vetë e quan veten e saj të tillë në këtë pikë, apo duhet dhe pak kohë sa të marrë statusin e shkrimtares. Kleantina Ferzaj, faleminderit që je në Natë e Maulona. Faleminderit juve, dashur. Kënaqësi të jem këtu. Je shkrimtare? Po besoj se deri diku jam. Gjitha gjërat që janë të shkruara artësh, kështu që mjafton një libër për të quajtur shkrimtare? besoj se po, se arti të shkruarit është diçka vërtet shumë e bukur dhe mjafton të shkruash dhe një ese ose thjesht një poezi dhe ti je shkrimtare. Ti ke votuar librin tënd të parë, Metanoj? Metanoja, po. Metanoja. Çfarë do me thënë? Metanoja është, do të thot një ndryshim spiritual, pra një ndryshim në vete. Qoftë ajo edhe në qoftë se unë të ndryshoj ty, si për shembull karakterin tënd ose mënyrën tënde të jetesës. Dhe unë këtë e kam lidhur me dy karakteret kryesor në librin tim, një vajzë dhe një djalë. Ata kanë një dashuri të rrezikshme, me sakrifica, dhe këtu hyn ndryshimi, se si ndryshojnë jetët e tyre, se si ndryshon karakteri i njërit apo tjetrit kur këta të dy njihen me njëri tjetrin. Çka bën zakonisht dashuria, kam përshtypjen. Tipike dashurisë. E thua nga eksperjenca apo e thua nga fantazia së shkrimtare? Të dyja, të ndërthurura, sepse mua më pëlqen të zhvendosem dhe në kohë dhe në hapësirë dhe imagjinatën shoqërisë e kam të shfrenuar, kështu që më ndihmon dhe kjo gjë. Imagjinatën të shfrenuar. Po. Ne, shqiptarët, kur të imagjinatë të shfrenuar, mendojmë direkt eros, seks. Po, aty vete mendja direkt, po. Ka ashtu libri? Ka, qik. Ka, nuk vlen, është histori dashurie. Po. Ka e qik ashtu tani, s'ka lezet. Jo, po se nuk më
pëlqen ta them shpesh këtë gjë shqiptarët, po Po e kemi, do s'do tani duam ta themi. edhe na pëlqen, po edhe na tremb. Pa. Le të kthejmë pak pas në kohë. Kur e kuptove ti që ke talent për të shkruar? Shumë e vogël. Mund të them klasë të tretë, filloja shkruaja tregime për fëmijë, pralla. Edhe kur i lexoj tani i them janë vërtet të mira, se zakonisht kur shkruajmë në atë moshë të vogël dhe i lexojmë pas në kohë, themi çka kam shkruar. Kur i them tani, them do i grumbulloj edhe do i bëj vërtet një libër për fëmijë se janë vërtet shumë të mira. Dhe aty kam filluar që shkruaja dhe kuptova që isha e mirë në këtë gjë. Megjithatë, dëshira dhe ëndra jote e madhe ka qenë që kur të rriteshe të bësh aktore, ka qenë kinematografia. Kinematografia është pika ime e dobët, është le të themi një pasion. Më pëlqejnë shumë filmat, i shoh shumë, dhe ajo ëndra hollywoodiane, ëndra amerikane është shumë e madhe. Nuk e di, ndoshta pse jo, një ditë, por... Po pse zgjodhe mos të studiosh në Akademinë e Arteve? Shiko, unë kërkova pak në internet se si të arrija të futesha në Akademinë e Arteve dhe më duhet të kandidoja, të hidhja degën dhe pash që zgjidheshin vetëm 10 veta në brenda vitit. Dhe thash, nuk e di si mund t'ja dalë, ndoshta ngelem edhe një vit pas shkollë dhe zgjodha të mos rrezikoja dhe u futa tek Fakulteti Gjuhëve të Huaja për anglisht. Po, nuk tregon të psi, nuk Tregon pak, tregon. njeriu duhet ta provojë dhe më mirë të di që ka dështuar duke e provuar, se sa. Po, u demoralizova e çik me thënë të drejtën nga kjo dhe prandaj hoqa dorë dhe u futa tek Fakulteti Gjuhëve të Huaja. E shikon se një mundësi për një vit tjetër më brapa ti akoma re, kështu që Po, e shoh si mundësi. Kur të mbaroj këtë fakultet, sepse nuk më pëlqen të kem gjërat e ngatruara, dua që ti mbaroj një herë, dhe pse jo, e shoh si mundësi. aktrimi apo regjizura? Aktrimi. Më pëlqen të jem, do me thënë kur ti je aktore, ti ke mundësin që të luash shumë personazhe të ndryshme. Pra ti je, unë jam Kleantina, në një film unë mund të jem dikush tjetër, në një film dikush tjetër, në një periudhë kohe tjetër. Dhe është diçka shumë e bukur, prandaj aktore gjithmonë. Po, mendova duke lidhur edhe faktin, pasionin tënd dhe talentin të shkruar, po. Se ja. Pastaj aty futesh pak edhe tek shkrimi i filmit. Se ja. Ke pasur ndonjë eksperiencë të vogël Në shkolla. në shkollë? Po, në shkollë. Mund të luaj ndonjë rol kështu, komedi. Vetëm këto, asnjë gjë tjetër. Ti ke ardhur në Tiranë këtë vit? Ky është viti i parë për shkollë? Jo, unë jam viti i dytë tani. Është viti i Bëj afërsisht 2 vite që kam ardhur në Tiranë. Ku ke jetuar më parë? Në Mallakastër. Pa, vi nga Mallakastër. Jetesa në një qytet të vogël, po them, krahasuar me Tiranën e madhe. Po, kur je atje, mërzitesh në thonjza dhe do që të shkëputesh sepse jemi të rinj. Edhe kur qëndron gjatë gjithë kohës në një vend, edhe të mërzitet deri diku, se ndoshta edhe mund të marrë një kuptim tjetër, po është fakt. Pastaj kur u largova, fillova që ta ndjeja shumë mallin e shtëpisë, ta ndjeja dhe mallin e natyrës që kisha aty pranë, të gjithëve, madje edhe të komshinjve, dhe kjo e kam akoma, nuk më ka ikur malli, unë e kam kokën atje ende. Në vërtet? Po. Sepse ke dhe familje. Po, kam dhe familjen atje, kështu që. Ishte e vështirë për ballja dhe jetesa fillimet muajt e parë në një qytet të madh si Tirana? Jo, çuditërisht për mua nuk ka qenë e vështirë. Ndoshta jam person që përshtatem mirë me ambientet, mirë me njerëzit e rinj që takoj, ose nuk e di, por që për mua nuk ka qenë shumë e vështirë. Vetmja gjë e vështirë për mua ka qenë thjesht largimi nga familja ime, sepse ne jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin, edhe pse do doja që mos ishim kaq shumë të lidhur se bëhet e vështirë, por që vetëm kjo ka qenë pengesa ime më e madhe. Ka ndikuar në pak prindërit e tu në vendimin për të mos ndjekur Akademinë e Arteve? Shiko, tani prindrit tanë nuk e kuptojnë aq mirë botën e filmit ose botën e televizionit në atë mënyrë që e konceptojmë ne. Dhe ata mendonin se në Shqipëri me aktrimi nuk do jetë si gjëkundi, sepse me thënë të drejtën nuk është se jepet shumë rëndësi filmave në Shqipëri. Nuk ose e kanë gabim. Mendimit tim. Po dhe ata nuk e kanë gabim. Jo se kanë fare gabim. Pavarësisht se unë fluturoj, por nuk e kishin gabim në këtë fakt. Por përgjithsisht, përveç aktrimit, unë jam çiko fort me thënë drejtën, mund bëj edhe çik sipas kokës time, por që këshillat më japin gjithmonë. Pavarësisht se ç'a bëj unë, ata japin këshillat e veta. Jam kurioze të di si funksionon, sepse, e kuptoj me personazhet, shkrimtarët që botojnë libra për panajir dhe njerëzit shkojnë aty prej publicitetit. Po një botues i ri, një vajzë e re si ty që ka botuar një libër, kush vjen dhe e blen librin?
Është shumë e vështirë të promovosh sot, sidomos kur je një artist i ri, sepse ka dhe lexues që kur duan të blejnë një libër, lexojnë dhe autorin, kush e ka shkruar librin. Për një artist i ri është shumë e vështirë që të promovohesh sot. Duhet të promovohesh në rrjetet sociale, sepse aty është mundësia më e mirë për të promovuar. Promovimet, sigurisht, promovimet që mund t'i bëj dhe shtëpia botuese, por mund t'i bësh dhe vetë. Panajiri është një mundësi shumë e mirë. E blejnë se blejnë librin nuk ka rëndësi, mjafton thjesht që ta shohin dhe ta krijojnë një ide që X person ka bërë një libër dhe ky libër ndodhet nën këtë stand. Pastaj e blen se blen është diçka tjetër. Unë mjafton që të promovohem si artiste e re. Pra, shkurt nuk ka qenë ana financiare për mua, nuk ka qenë shumë parsore, sepse është libri im i parë. Më shumë parsore për mua ka qenë që unë të fut këmbët e mia në thonjza në këtë karrierën e autores, dhe kjo ishte mjaftueshëm për librin tim të parë. Pastaj tek i dyti, tek i treti, shohim. Ti thua për pjesën e aktrimit, kinematografisë në Shqipëri nuk ose të jep shumë mundësi, po kam përshtypjen që dhe pjesa e botimeve, e shkrimit të librave, nuk ose të bën të pasur, mendoj unë. Se nuk e di. Në Shqipëri? Në Shqipëri. Po, në Shqipëri po. Jo të gjithë lexojnë në Shqipëri. Po të isha diku tjetër, jashtë territoreve të Shqipërisë, besoj se po, sepse jashtë lexojnë shumë librat. Të hapësh BookTok, #BookTok në TikTok, ka shumë pafund të rinj që lexojnë libra. Për këto jam mundësit brenda territoreve të Shqipërisë, kështu që çfarë të frymëzon për te dashurisë për të shkruar? Unë pëlqej shumë që të zhvendosem në kohë dhe në hapësirë. Mendoj se kam lindur në periudhë të gabuar kohore, duhet isha shumë më pas, sepse jam dhe shumë e lidhur shpirtërisht me vitet para. Cili periudhë? Le të themi në kohët e mesjetës, kohët The Tudors, ose të 60-tës janë shumë vintage, unë ja adhuroj. Edhe prandaj them që ne kam lindur unë në këtë periudhë kohë. Mirë, base ke jetuar dhe në atë periudhë kohë dhe i ke dashuruar shumë, prandaj tani... Po, dhe unë besoj shumë në këtë gjëra, se tani do na marrin që nga shtrigë kjo, që ka këto që thotë. Edhe unë besoj. Unë besoj shumë. Në rimshërim. Më rimshërimi dhe past life. Kështu që ti ke jetuar... Po, patjetër. 60. Nuk ka mundësi që unë t'i adhuroj kaq shumë ato vite, kështu që... Por libri... është në kohën moderne. Në kohën e... Nuk e di si, thjesht më erdhi si ide, nuk ishte vendosur që unë do e bëj në kohët moderne, thjesht më erdhi për histori dashurie dhe vendosa ta bëja në këtë kohë. Cili është momenti më kulminant në librin tënd? Momenti më kulminant, unë nuk dua që të bëj shumë spoil të libri, kështu që do them momenti kur kjo vajza, Beverly Johnson, zbulon diçka për të kaluarën e Antonio De Luca. Dhe aty ajo duhet vendosi jetën e saj, standardet që ka ajo për veten dhe standardet që ajo kërkon nga mashkulli krah, apo të zgjedhë dashurinë dhe me ato sakrificat e veta. Tu mendoj se është pika më kulminante e librit. Ti çfarë do bëje? Jo si autore. Unë e duaj çik veten, kam edhe çik standarde, por është edhe vështirë. Është shumë e vështirë për të zgjedhur, varet në çfarë thana shije. Po nëse do isha Beverly, do kisha zgjedhur dhe veten, po në atë imagjinatën time të Antonio De Luca, një mashkull aq i bukur, nuk i vë faj. Pse Beverly dhe Antonio dhe jo Mira dhe Goni? Nuk më pëlqejnë kështu gjërash, t'i bëj, më duket si shumë kështu. Kështu gjërash. Si për shembull ta bëj lokacione në Tiranë, në Shqipëri, te rruga Pjetër Budi, nuk e di se si më duket, jam shumë kështu e lidhur më shumë jashtë territoreve të Shqipërisë. Më duket më bukur, në thonjza. Nuk jam kështu, e dua vendin tim, se mos më marrin për Mos është edhe një manifestim tjetër që libri të ketë sukses të jashtë? Ndoshta se jo, fjalët tona e gjon universi, e gjon zoti, kështu që manifestim. Ke vuajtur në herë dashuri ti? Jo. Ja. S'jam tip shumë kështu. Vendos veten parën, kështu që sa mirë më po shqyrë, po hëna jepi të leksione vajzave tani këtu. Të më gjojnë vajzat, dashurojni veten tuaj. Dashuroni veten tuaj, pastaj dashuroni partnerin që keni në krah, sepse duke dashur veten tuaj më shumë, do e doni dhe personin tjetër. Kaq. Më bukur se kaq, nuk mund ta mbyllim, por mund ta mbyllim në fakt më bukur se kaq, me një pjesë që ti ke shkruar, dhe të ta interpretosh për ne. Po, unë nuk e mbyll asnjëherë këtë emision pa bërë pyetjen më in të momentit, për të kuptuar mbase kush mund të jenë dhe personazhet e ardhshëm të Big Brotherit. Dhe shikoj veten në një format të tillë që shumë të rinj e shohin si një mënyrë të mirë për të promovuar? Po.
e kam menduar shumë herë, unë nuk jam fan se çmendur e Big Brother, më thënë të drejtën, por që më pëlqen si format, sepse më pëlqen televizioni. Do me thënë kjo të kuptohet, në qoftë se më pëlqen filmat, sigurisht më pëlqen dhe botë e televizionit. Dhe po, pse jo, në një të ardhme e shoh dhe unë veten time në Big Brother. Kështu që stafi i Big Brotherit të më falenderoj se ja po ju prezantoj me banorët e ardhshëm, kur ju t'jeni keq. Kur mos gjeni, tu jam, një telefonat. Po, tani, kemi parë lloj e soj, kështu që edhe personazhet s'kan pas lidhje fare me artin. Po, kështu që pse jo, unë autore jam. Qa do bëjtë një çmenduri aty brenda? Ama noti se unë jam i qik tip shu impulsiv. Ato duen. Po, a shu e ka primin. Po zbërtit e i qik nuk e ka primin atje. Të falenderoj shumë. Faleminderit zemra. Tani po pres me kënaqësi të shikoj dhe të dëgjoj atë që ti ke shkruar dhe që do interpretosh për ne. E do lidhesh të dyja bashk. Pa. Aktrimin me botën e shkrimit. Botën e shkrimit me profesionin tënd si shkrimtare. Ka diçka brenda meje që nuk më lë të qet. Një ndjenjë, një dëshirë, është një zjarr që të djeg dhe të jep etje për madhështi. Kam ëndra dhe pritshmëri për jetën time, të cilat janë tepër të mëdha për vendin ku jetoj. Por nuk do ndalem, nuk do ndjek rrjedhjen e jetës e cila na imponohet. Dhe më rëndësishmja, ajo që dëgjoj më së tepërmi, është vetja ime. Në krevatin e mendimeve, jam vetëm unë dhe askush tjetër. Kur njerëzit nuk besojnë tek unë, ose dhe kur ma duan të keqen, më ushqen egon, po egon. Sepse unë kam forcën të tregoj të kundërtën e asaj që atyre besojnë. Do vazhdoj të marr çdo mundësi të mirë që më vjen dhe nuk do ndaloj së bëri ato që mundem të bëj, të shkruaj dhe të botoj libra. Nuk më intereson sa të mira do jenë, ose se dhe kujt t'i pëlqejnë. Unë do vazhdoj. Nuk do ndalem dhe derisa emri im të shkruhet në një yll Hollywoodi, që prindrit e mi dhe familja ime të shohin dhe të thonë ajo është vajza jonë. Du tregoj të rinjve që të mos kem frikë të shprehin talentin e tyre apo dhe pasionet e tyre, sepse me pak vullnet, ja del. Kujtoni se të gjitha karrierat e suksesshme nisin me ëndra dhe vizione. Fakti se ti e do, është sepse është e jotja që në ato moment. Dhe mos harroni, ata që nuk dorëzohen, janë ata që bëjnë histori. Ai është një regjisor, aktor që ka ditur si t'i bëj vend vetes në kinematografinë shqiptare me një numër shumë të madh prodhimesh kinematografike në një vend si Shqipëria, ku jo gjithmonë është e lehtë dhe e mundur që kjo të ndodhi. Nëse do thoja këtë shprehjen që do them tani, të gjithë do filloni duke qeshur me të madhe, është një nga shprehjet që kam përshtypjen nuk do harrohet kurrë dhe nuk do dali kurrë nga moda, thua që je boss. Drilon Hoxha, faleminderit që je ulur te koltuku i psikologut. Kjo shprehje do të përndjeki. Po do më përndjeki sepse ishte pikërisht shpreha që njerëzit u bën kurioz ç'është kjo gjë, se atëherë sa ishte hap Instagrami, këto rrjete sociale, do më flas Facebooku ishte, dhe u bë si virale vetëm kjo shprehje thoya në boss, edhe aty njerëzit u bën dhe kurioz dhe u futën për të parë edhe projektin që ishte filmi drejt fundit. Po të vjen keq që gjatë kësaj kohe ti ke bërë goxha projekte të tjera dhe vazhdon që shqiptarit të mbajnë mend vetëm. Jo, ke histori. Mirë më vjen sepse është një batutë që ngelet, edhe siç është kjo jam boss, është kjo ndro profesion, domethënë që ka ngelur nga projekti drejt fundit, po në çdo film unë po thuaj se njerëzit më thonë ndonjë batutë çdo lloj projekti që unë kam zgjerë dhe kjo më bën të ndihem mirë. Nga projekti fundit, cila është një batutë që ti do ta veçoje dhe që shpreson të bëhet virale, duke qenë se filmi është ende në fazë promovimi dhe nuk ka arritur akoma që kush do ta shikojë edhe të ketë këtë lloj viraliteti. Tani te projekti i fundit un kam personazhin Vlonjati që jam në dialekt aty dhe në çdo fjalë që ai thotë, po thosë se qeshin të gjithë mënyrën në dialekti se si unë e përcjell te njerëzit. Po ka shumë situata, nuk do të thoja që është batut, vetëm një batut që po, është mënyra, situatat sa herë del ky personazh që unë bëj, vetëm qeshin njerëzit se mënyrën si ja trajtoj situatën të bën që
të qeshësh. Golden Brothers është filmi për cilin po flasim dhe që është projekti yt më i fundit. Na fol pak si po shkon, ti po bën promovim edhe jashtë Shqipërisë po ashtu. Po, Golden Brothers do të thoja që është filmi më i shitur që unë kam në gjithë projektet e mia. Flasë edhe nga ana e njerëzve që kanë qenë sallë publiku, kam pas komente të tipit të duhesh ky lloj kthesës, është ndryshe nga filmat që kam bërë më përpara. Pse? Pseja është kjo që është një dark komedi, ku publiku kur shef filmin nuk qesh, ndërkohë që aktorit bëj si klaun për të qeshur. Domethënë qeshim me situatën që ndodhen personazhet në film. Dhe pseja është kjo që nuk ka vrasje, nuk ka të tipit, diskutohen gjërat, shkojnë deri tek ajo gjë, por jo se ndodhin film. Është një lloj tematike që unë e kam thënë dhe para publikut, para se të nisi filmi, domethënë ka shumë mesazhe brenda, por mesazhet kam menduar të jap me të qeshur. Është si një jetë, kur ti të jep dikush moral në shtëpi, nuk e duron dot kur të fillon të bën moral. Kur ta thot me të qeshur, thu edhe qesh, edhe thu pse prit se ka drejt. Domethënë kam gjetur këtë formë për ta. Gjë edhe që është një trend këto vitet e fundit, domos që publiku shqiptar pëlqen më shumë komedinë. Jo vetëm publiku shqiptar, është edhe publiku gjithë anë mban botës do thoja, aksioni të lodh, nuk mund të ndjekësh aksion gjithkohon. Ishte atëherë kur ishte, domethënë është gjithkohon ka kohën e vet çdo lloj tematike do thoja. Në këto momente preferohet komedia dhe atë që kam zgjedhur unë të bëj është dark komedi. Unë të paktën me këtë tematikë më bëjmë për vete, qoftë edhe produktet e huaja. Dhe nuk është vetëm Shqipëria, por janë të gjithë që pëlqejnë më shumë komedinë. Është temi një rikthim në bazë, sepse edhe ti fillimisht me komedinë, me humorin e ke nisur. Shumë njerëz, edhe nëpërmjet rrjeteve të tua sociale dhe videot që bën, vazhdojnë të identifikojnë dhe thonë aktor humori, që ty nuk është se të pëlqen shumë. Jo, më pëlqen, nuk është se e kam kompleks të gjën. Ka edhe komente që thonë, ja këtu duhet ishe, kjo të shkon më shumë. Gjë që unë e vlerësoj pafund, nuk është se njeriu duhet të testojë në çdo lloj gjëje dhe aty ku ndihet më mirë, pse jo. Dhe ku ndihesh ti më mirë? Unë ndihem mirë të dyja, sepse humorin që kam, se s'dua ta them unë për veten, po që shoh që njerëzit e pëlqejnë dhe duan është kjo tek humori i zi, që ndërkohë edhe bën këtë tipin kështu, po edhe që ka edhe batutat nga pas. Edhe të vret, edhe të qan dhe qesh. Të vret edhe t'i kënaqësh se qesh. Të vret duke qeshur. Ndërkohë, aty e ulur te koltuku i psikologut. Ke qenë ndonjëherë te psikologu? Të drejtën jo, po tashi është era e parë. Së kështu i bie, derisa jam koltuk psikologu, okay. Kjo është era jote e parë. Cili ka qenë momenti yt më i vështirë në jetë? Ka pasur shumë momente të vështira në jetë. Domethënë ndryshe shifej gjërat nga larg, nga pasada jashtë, them, por për brenda ka shumë ngarkesa njeriu, kur sidomos në këtë punë që jam unë që je sipërmarrës dhe ke të bësh me shumë lloj njerëzish, ke momente të vështira. Domethënë, nëse para 2 vitesh do thoya ka qenë ky momenti i vështirë, sa më i rritur të bësh në ana profesionale, aq më vështirësi do kesh në punë. Dhe do të thoya ky projekt i fundit që kisha dhe ishte momenti më i vështirë. Pse? Çfarë ka të vështirë? Ka shumë gjëra. Shumë gjëra në moment që ti rritesh në fillim kur do të nisësh një punë, ku di unë, çdo lloj projekti tjetër, jo vetëm në lidhje me artin, por çdo lloj edhe biznes do thoja, të gjithë i ke krah njerëzit. Të gjithë vinë tavolinë, thonë ti do ta bësh, me idenë që s'do bësh gjë, po thjesht të thonë që doja dalësh, ke një 20 makina para shtëpisë tënde, po themi që të gjasme jemi me ty dhe ti kur arrin me vërtet bëhesh, nuk i ke më ato 10 makina, do kesh 3 makina, sepse thonë e bëri ai dhe ku di unë. Dhe të gjitha të kthehen në pengesë. Në pengesë sepse është njerëzore, kur dikush thot pse eci ai, unë isha njësoj me atë në tavolinë, ai e dha idenë dhe unë sa isha dhe unë, domethënë janë shumë gjëra që edhe inate po thua. Inate, domethënë është njerëzore, nuk do të thoja inat, por nuk është faji im në fund ditës, sasi joti që ti do të guxosh të bësh diçka, domethënë dhe futen inate do të thoja jo personale, po në ana profesionale që të prishin punë në projektet e tua. Të prishin padashje punë sepse duke infektuar njerëzit që të rrethojnë, prishin edhe një punë, prishin ekuilibri që ti ke të bashkëpunim me dikë. Kështu gjërash, po në fund fare triumfon e vërteta dhe një fort nuk trembet edhe se përpara. Vështirësi ti shikon të lidhura vetëm me anën profesionale, pra vështirësit më të mëdha në jetë i ke pasur në anën profesionale? Pa diskutim që në anën profesionale, sepse unë kam, po e quaj hasmëri, po them në gjuhën artistike, nuk është se jam vetëm aktor dhe më kanë inat vetëm aktorët.
Unë jam producent, çdo njeri që është producent do më urrej, se thot shnej ai, sepse thot jam unë. Edhe e kanë thënë, e thonë. Patjetër, domethënë, prandaj po të shpjegoj ty që edhe te publiku të shkoj pak si informacion gjëja. Domethënë, përveç se kam armiq aktorët, kam regjisorët, kam producentët, kam skenaristët, do të thoja edhe montazhierët se i rri vetë koka çdo gjëje. Domethënë, kam 5 lloj fikse. Mishi i gjallë. Domethënë, në një tavolinë kur bëhet diskutimi im, po themi, domethënë kur thot dikush është aktor i mirë, çojt ai aktori, po ç'a aktori është më burr. Po regjina e kishte bërë mirë, çojt regjizori, thotë po jo, po ç'a regjisë po ta aktrimi hajt. Domethënë, edhe në një tavolinë kur jam bashk, prap është kjo gjëja. Por që në fund të ditës në fillim i përjetoja pak, por nuk përjetoj më gjë, sepse kam ecur vetë me shpallat e mia. Njerëzit më duar trokasin, më japin mbështetje, qoftë në ana financiare dhe morale, dhe kjo ka rëndësi, nuk më interesojnë për 3 kokra apo 4 kokra njerëzish. Si ja del kur je në fillimet e tua dhe shikon që ke ka shumë sulme, ka shumë padrejtësi, mbase të folura negative, si ja del që mos dorëzohesh edhe të vazhdosh tesis përpara, se nuk është e thjeshtë. Padrejtësia, unë fillova ta kuptoja rrugtimit, gjatë rrugtimit, që ti thash, i kuptoj tani sa më shumë rritesh, i kupton që bëjmë padrejtësi. Po në fillime ishte thjesht një pasion, që unë e kam thënë shpesh, se shumica thonë ç'a duket vetja aty se bën si aktor i madh. Unë nuk kam dalë në njërë them jam aktor i madh, e kam thënë me zë të lartë, e kam ulëritur, kam thënë e kam pas pasion. Thjesht kam thënë dua ta bëj këtë gjë, por pasionin tim ta provoj kaq. Por njerëzit e pëlqyen, ishin ata që më thonin duam prapë gjë tjetër dhe u kthyen në profesion. Dhe ku ka gjë më të bukur që pasioni kthehet në profesion, ti nuk lodhesh kurrë. Edhe je në një garë që ndoshta të tjerët lodhen dhe ti s'lodhesh, se e ke pasion. Kështu nisin fillim, siç ta cilësova edhe pak më përpara, që në fillim ishin që ti do bëhesh, se ti ke dhuntie kështu, dhe në moment që ti bëhesh më vërtet, pastaj dolën gjërat që i kuptova rrugës. Ka nga këta njerëz që nuk janë treguar mbase të drejtë me ty dhe që sot të vinë afër. Patjetër, por jam një njeri që fal, nuk mbaj shumë inat, ky është pak defekti im. Them okej, ashtu e mendonte në fillim, s'besoni, si edhe unë nuk mund të besoj të një njeri që mund të vi direkt dhe them kush është ky, sepse nuk ka rrin ta besosh. Në moment që ti je shef, që ecën, atëherë thua prit se edhe i mund t'i kërkosh një falje. Unë edhe në projektet e mia gjithmonë them i fortë është ai që fal, që gjithmonë jap mesazhe, dhe pse bën padrejtësi, falja duhet të ekzistojë, por një herë, 2, 3 pastaj bie budalla, nuk je më human. E këtë do thoj, po ndonjëri që e ke vath në vesh diçka që mund të ketë thënë edhe ke të vështirë ta kalosh poshtë apo ta pranosh dhe nuk do të kesh fare marrëdhënie me të. Po në lidhje kanë qenë gjërat me lidhje me profesionin, nuk është se kanë qenë shumë personale. Po, në lidhje me profesionin. Po, domethënë ka pasur edhe pedagog që ka thënë ti s'bëhesh. Kur kam qenë fillimet e mia që kam qenë vetëm 20 vjeç, dhe i thoshte si mund dalin nga fjala i pedagog që s'bëhesh, se ti je pedagog. Si ta thoshim kështu në sy? Po, ti nuk bën. I thoshte po pse nuk bëj? Se ti je pedagog, ti do të më tregosh si të bëhet. Po, e vërtetë. Po, edhe më shiftin, po nuk është që ti je i thinjur edhe je profesioniste, kupton? Se ka shumë personazhe që nuk kanë bërë dot hajër në fillimet ku kanë qenë filmat më përpara shqiptar, dhe kanë thënë po ndryshon sistemi dhe do bëjmë hajër se ikën ata të vjetrit dhe jemi ne, dhe nuk bën as këtë sistem nuk bën dot karrierë dhe nuk është faji jon as një njeriu. Thjesht kjo është gjëja, por nuk është se më ka ngel ndonjë gjë që të them te ndonjë personazh që të më thuash, thjesht çka kam pasur ja kam thënë direkt edhe. Je bërë ti ndonjë çik dhe nga inati këtyre që të kanë thënë ti nuk bën, ti nuk do bësh? Jo, në inati s'jam bërë, jemi sinqert. Në inati nuk jam bërë, thjesht thash edhe në fillim e kisha pasion dhe mu duk pak si do më thënë, thosh edhe çuditshme gjëja që thosh arë me vërtet, kanë apo thjesht më bëjnë qefin kot, por kur shifja klikimet, njerëzit që vinin në sallë, sepse nuk mund të gjykohesh në një rreth shoqëror, që je vetëm në një tavolinë apo ku diun shkolla, ku diun punë, por kur shef masën e njerëzve, ndërkohë që shifja masën e njerëzve që thonin po më mbështesin qoftë bizneset, nuk e di, qa ka të bëjnë lidhje me një projekt që ti bën, kisha gjithë gati, thosha, okej, du të vazhdoj, se ka diçka që... Në gjithë këto vite, cili ka që momenti ku ke thënë ç'mudesh? Pse i shkova deri në fund? Ç'mudesh nga që ky projekti i fundit. E ke thënë? Po, e kam thënë me vërtet, sepse ndoshta edhe te ky i fundit kisha edhe më shumë ngarkesë, do thoja, psikologjike. E kam thënë këtë gjë, por ndërkohë që e thoja këtë gjë, shikoja projektin në kinema, filmin, e thosha ky film futit në halle dhe shikoja filmin. Është po ky që po më nxjerr në hallet, edhe
Kështu jepja forcë vetes time duke parë dhe thosha okay. Kur thua më futi në halli, referohesh anët ekonomike? Po, patjetër, po. Patjetër, sepse kur ti prodhon, këto nuk bëhen me frymën e shenjtë, sigurisht që duhet të investosh, po kush është në fushën e artit e kupton se sa kosta do të bëhet një projekt. Dhe kështu erdhën gjërat rrugës, se jo të gjithë dalin korrekt. Domethënë, shumica e njerëzve duan thjesht të tregojnë, të marrin atë vëmendjen tavolinë, do të japun, do të ndihmoj unë, shke, dhe kur vin pasi në dyert të mbyllur, aty nuk ndrohen temat, bëhet muhabet tjetër, nuk ka lidhje më me projektin. Këto i kisha mësuar, nuk është se isha i stërvitur te kjo pjesë, dhe gjë që më kishte stërvitur thosha bëhet, s'bëhet, me çdo lloj personi që diskutoja. Kurse në këtë projektin e fundit ishte një lloj gjëje që s'm kishte ndodhur kurrë në jetë, sepse edhe personat në fjalë ishin të rritur në krahasim me mua, shumë më të rritur, dhe thjeshtu ishte prerje mbez do ta quajnë ana shqiptare, që të them unë ty, Alona, hajde të shtëpia ime, të shkese çdo gjë është okay, dhe aty do të mbyllet dera, çdo gjë dhe ti thjesht. Po si, me këta njerëz që të premtojnë, pastaj si thjesht tërhiqen, nuk hapin telefonin, thon po jo se s'kam, si funksionon, jam kurioze. Funksionon me çdo herë kam pasur okay, kanë qenë gjërat e mia, sepse ka qenë të bëjt një kontratë, siç funksionon, kurse me personat në fjalë ishin simpatizantë e mi që kishin parë projektet e mia dhe thanë që do e bëjmë ne këtë biznese private. Dhe okay, vetë u përgjigjen të them deri diku, por morën mbi shpalla, domethënë shumë njerëz të tjerë të tipit do e bëjmë këtë gjën, dhe isha edhe unë fizikisht kur diskutohesh me personat e tjerë, okay, bëhet, u mor si vendim, po pa letra, pa gjëra, sepse edhe situata ishte tip nachoshe, kupton që do bëhet kjo gjëja, nuk diskutohet. Edhe shturp që tua shpirmos, s'ke besim ti te mua? Domethënë janë ca kode që ca kode që thyen pastaj, po. Jo të gjithë i thyen, por mesazhi është për ata njerëzit, nuk ke pse, në moment që ti s'ke mendje, s'ke pse është zinxhir çdo gjë. Okej, më gënjeve mua tani, po është një zinxhir i madh. Ti gënjen dikë tjetër. Po s'është zinxhir e gjitha dhe nuk është profesionale ti thua stafit që prit se kështu është puna. Se për mua ishte projekti 6, edhe të gjithë janë profesionistë, flas në ana teknike e gjithë çunat që punojnë dhe vajzat. Dhe i mlodha gjithë e zyra ime dhe i thash, gjithsesi është puna, nuk është profesionale t'ju a them këtë gjë, se me vërtet nuk është. Por unë kam bi një javë që po e përjetoj dhe tash duhet ta ndaj çik me ju, se ne kemi gjitha filma që bëjmë, nuk është filmi i parë që të themi, dhe jo shpjegova situatën. Kam lek. Po, nuk ka, sepse nuk na kanë dhënë dhe s'kam si ju jap. Do presim të shitet, domethënë këtë favor duan nga ju, jo se s'dua jap, po do mblini kohën, se koha është. Të mirë kuptuan të gjithë? Patjetër që të gjithë, sepse kemi vite që punojmë. Edhe unë i kam pothuaj stabil, gjithmonë sa kam projektet, i marr. Ata kam gjithmonë që marrë, se kemi një lloj kimie, kuptojmë direkt se çfarë duhet bëhet. Dhe patjetër që e kuptuan dhe që ta kuptosh. I lava. Tani atë do të pyesja. Atë do të pyesja. Se po më shikoj kështu gjuna si ka dhënë lekë. I kam larg, tash që po flasim bashkë i kam larg dhe prandaj po i tregoj. Se mos i kisha larg. Ma mori mendja, po do të pyesja që tani u sistemuan, domethënë. Po, edhe unë i përshëndes edhe faleminderit shumë që më mirë kuptuat, por jeta kjo është, do është mesazh edhe për ju, jo vetëm për mua. Është shumë e vërtet. Po kjo tregon që filmi ka ecur me vërtet shumë mirë. Jo, ka ecur vërtet. Përderisa arritur që me ato fitimet e shitjes së biletave ti të mbyllësh gjithë këto shpenzime? Është e vërtetë, dhe domethënë thoja me vete prit, shikoja filmin. Kupton se ta thash një herë që tash ç'a bëhet, ky film futi në këtë situatë dhe ky film më nxori, por fatmirësisht, domethënë nuk e di, falenderoj publikun se pa qenë publiku normal që nuk dilje dot nga situata. Po, tani meqense se ke bërë aksion, ke bërë komedi, le të bëjmë një film horror. Skenar horror, nëse nuk do kishte publik, nuk do vinin, nuk do kishte shitje biletash, e kishe menduar këtë planin BCD, si çfarë do bëj? Dgjoj, kam edhe diçka tjetër. Domethënë gjithmonë kam një as në mend, që do thotë kursimet që ka njeriu të jetës tij. Ato do vieshin dhe do ishte një gjë më e vojtës, do kishte një horror, se s'do prisja njerëz. Egzagerova që me horrorin. Ju prisja kokën të gjithë. Ju thoja palasot. Më gënjyen. Po, është kjo një arsye për të pasur frikë për një projekt të radhës? Jo, kjo të stërvit, unë biles du t'i takoj t'ju abdorën atyre, t'i them që ka dhe njerës si puna juaj. Domethënë se këtë gjë se kisha kaluar,
Dhe më ka bërë më të ftohtë në ndarjet e vendimeve që dua të bëj me dikë apo bashkëpunimeve, thjesht them kjo është gjë, nëse isha më i qeshur, më i dashur më përpara, tani nuk ndodh më. Do jesh më i prerë. Po sepse është një gjë, pse duhet ta mbaj unë vuajtje në fund ditës. Më mirë jam pak i rrep në takimin e parë dhe bëhemi mirë në mezi punës kur vazhdon puna. Ke në fakt një projekt që e ke në mendje, një skenar? Tani unë do të vazhdoja dyshin e këtij Golden Brothers, duke parë se kur themi sukses, gjithë thojnë për vetën e vetë sukses, por është e dukshme, nuk është se po e them unë. Domethënë çdo gjë është me letra të hapura, them unë, çdo video që është hedhur publikim, domethënë ka pas publik, edhe kur dalin nga salla, domethënë lumturia ime që ishte më e madhe ishte që aman kur do vazhdoj pjesa 2. Edhe kur publiku thotë se ti mund ta mashtrosh publikun për ta futur në sallë, mund thua që është super film, kemi për këtë gjën, siç bëjnë të gjithë, domethënë, i fut brenda, edhe kur dalin jashtë janë jo të kënaqur. Edhe pjesa ime që më lumturon dhe më jep siguri më shumë është që dalin të kënaqur, edhe thonë su ngopëm. Po, edhe kjo më jep më shumë motivim dhe besoj që mund të jetë një dysh i Golden Brothers. Ti shikon filmat e tjerë shqiptarë të kolegëve të tu? I shoh. Jam në përpremiera që më ftojnë, i shoh. Kush është një nga filmat, cili është nga filmat që ty të ka pëlqyer më shumë të viteve të fundit? Të shqiptar. Shqiptar. Po ka filma, domethënë të jemi sinqert, tash vetëm filmat e mi më pëlqejnë më shumë. Ta bëjmë si ti batuta. Shumë modest. Po e thotë robi i fjalë të mirë për një tjetër. Tani, jo, të mirë janë shumë, unë i dua shumë të gjithë. Duket. Jo, i dua vërtet shumë, se këtë dhe thash për batut. Që të bëhet që këta shizim që këtë emision, që ja thoja filmat e vetë dashka. Janë i grup të rish, janë si që është Mariusi, si që është Regysi, është Maksimi, janë çuna të ri që edhe këta e ka nisur nga zero, si që ka nisur në fillim, dhe kemi pas kontakte me njëri tjetrin vazhdimisht. Unë kam dhënë ato sugjerimet e mia që ku jam ndjekur që ata mos ta përjetojnë këtë gjë, po unë i vlerësoj shumë si çuna sinqerisht, sepse shumica e publikut thonë unë jam futur edhe këta kush e di çka kanë me njëri tjetrin. Unë gjithmonë edhe çunave ju kam thënë, duhet japim një frymë njëri tjetrit që ta mbështesim njëri tjetrin, si të shesim filmin e njëri tjetrit, kjo duhet jetë fryma jonë, sepse për të ardhur keq, realiteti ka qenë që më përpara nesh ka qenë ku e kuti bënin gropë njëri tjetrit, këte qeshtin sy dhe këte qas bënin mbas krave. Një gjë që mua më kapi pak në fillimet e mia dhe them, këtë gjë që kam përjetuar, të paktën që është me frymë, varet ku rritesh, nëse rritesh në një vend intrigant, ashtu do bësh. Në moment që i mëson, prit se kjo s'është mirë. Edhe kur jepen, transmetojnë filma. Qa datë e ke filmit, e kam këtë datë. Do lësh një muaj më mbrapa që të jepet ky, pas e të jepet ky dhe çdo njeri të ketë atë momentin e vetë. Unë i përshëndes çunat dhe suksese, të treve si Ergysit, Mariusit dhe Maksit, kurse të tjerët nuk e di. Nuk flas për të tjerë. Mirë, mos flasim për të tjerët. Një aktore shqiptare me të cilën ti do doje të bashkëpunoje dhe mund të kesh qef ta kesh në film, po s'ke pasur mundësi? Kam pasur dëshirë Raimonda Bulkun, gjë që e realizova, po. Mund të jemi me Eva Alikën të projekti ri, që po e diskutojmë. Se shumica aktorëve tanë nuk ndodhen më në këtë... Janë vetëm aktor të mdhenj, aktor të... Janë të mdhenj. Na Brezi i ri? Na Brezi i ri nuk e di... është pak... Thash këtë gjë në kulturës, fillim kur rritesh, na Brezi i ri kanë parë shumë talente, femra dhe meshkuj, por që kanë një defekt shumë të madh, që janë rritur me atë gjën, unë kam talent dhe s'm plas shumë, kanë ato dënglat që ty nuk të bën mirë, ti se merr për të punuar atë, sa i ka dënglat, ti s'mund të marrësh një njerëz, po them dënglat, po them. Ma mund ta thua se orar darkë jemi. Atëherë, nuk duam një njerëz që të ketë porth, me pak fjalë. Sepse do që të puna jote të bëhet më e thjeshtë. Ti do një njeri që të ketë, përveç se talentit, edhe të punoj fort që dalja e që duhet. Unë kam parë shumë... Do të kjo, sepse është e vërtet që ndihet dhe jo vetëm në kinematografi, po them në televizion, që ka një lloj, si kur të vinë edhe të vinë thonë, unë kam kaq followers, sa duhet të përshtatesh ti mua, jo unë ty. Kjo është shu, sepse unë vi këtu të këti, edhe them, se mos të tje mund të evoltu ku jotë, se ta bëj unë këtë gjë. Nuk qa ka ajo, do më thënë, pse të më thot ajo, t'ja them unë, do më thënë, është njërzore kjo, po njëri du të bëj dhe ca logaritje, prit, do më thënë, eksperiencat, gjërat, do më thënë, këto du t'i bëj me vetën, jo t'ja thoj dikuj tjetë.
Unë ka pasur momente që kam punuar me cekën se fillam iftarin, ka pasur momente që vinin njerëzit për fotot e unë dhe nuk bëja do të foto para që të shkonit e cekë, se kisha të brëndshme këtë gjë. Nuk e them për modetësi, po me vërtet, më vit dhe kështu thoshë është cekja thushe, unë nxirja cekën përpara, do të thënë, është eksperienca, do njërë ti punon me njerëz që e rritur nga ekrani dhe thua prit. Po punoj me këtë. Po, duket e pabesueshme. Po, edhe këto në fakt du t'i vlerësoj njeriu vetë, nuk është se është një ligj që duhet bërë, po është... Të ka ndodhur që ke ndërprer bashkëpunimin ose nuk e ke nisur fare me dikë që mund të të pëlqente si aktor ose aktore? Po, më ka ndodhur, jo se është ndërpryer, po është ndërpryer me ceremoni fare, domethënë, se kanë qenë probleme të tipit nuk jepet imazhi me kështu gjërash, por unë nuk i kam dhënë zë fare. Domethënë, ka qenë do e zgjidh të gjë, pa i dhënë të famën që do. Po kur thua me ceremoni, si e ke bërë? Me ceremoni ka qenë gjëja o iqe o qa. Ka qenë një ai apo një ajo? Ajo me ai na mbrapa, ajo me menaxherin, ajo me të dashurin, ajo me burrin. Po, se në fillim vin, më thonë, si t'ja bëjmë, da i gjim do të një gjuhë, si këshu se duam, okej, fillimi, pasaj të bëjnë shok. Bëjnë edhe këshu si kur ja ke përborë, që gjoha të pjesën ma i se, si, jam berbert, qëtë filmi si e do ti. Sa shu i bie. Po si, gjëruat e pastaj... Po, një muaj para se t'jepesh filmi që do jepesh në kinema, nuk jepet, se këshu, po jo vetë me një projekt, ka ndonë në 3 projekte e rrisht, edhe unë prapë nuk zija mënd. Ka dhe kosto. Po, ka kosto. Në qoftë si gjëron dhe pastaj... Por, realisht, personat që kanë cilë të pëlloj problemi, ajo me atë ai në mbrapa, ai është përgjigju me idenë që dëgjoj, është kjo gjëja kështu, okej, unë përgjigjem për këto gjëra dhe kështu. Se tha me ashtu e kështu, nuk e t'ja da kuptua, po. Se po këtisim kështu si mbrapshe. Të vrasi mëndjen kush është ai me atë që bën ashtu, që bën kështu. Bësha ka thënë, nuk të pyesë, nuk të më thua. Tani, boll folën për filmin, për profesionin, se ka njerëz që nuk e di në fakt, se ti je shumë i rezervuar, po ti je babi një vajze 2 vjeçare? 2 vjeçe që i mbush tash me 30 mars. Si është të jesh një babi i ri akoma? Është gjëja më e bukur, nuk e di. E thonë të gjithë, unë në fakt më mërzita kur mora vesh e kisha gocë. Ashtu? Po se isha me këtë iden duhet shumë, si gjithë shqiptarët, edhe kur më thanë do bëjmë të si quhet kjo që bëhet me kulumbaci. Gender reveal, po. Dhe, si e the motra? Gender reveal. E ashtu. Dhe ju thash që ma thoni për para që se s'dua të kem surpriza kur se nuk jam tipi. Që mos të tregosh fytyrën. Që mos më tradhoj fytyrën. Po të shkes edhe nëse dimi, ja kështu do dhe kur po vëndi pink, thjesht duket edhe video që është bërë atje, që kam ngel kështu një qeshur falso, domethënë. Edhe, se di, mërzita, ishte një mërzitje budalik, por, sinqerisht, tash të them që nuk e di, do më thënë, le të bëjt shumë, asa duesh prapë më shumë se vajzën nuk do e dua. Dhe më beso Drilon që lidhja që ka babaj me vajzën është e jashtëzakonshme. është, nuk e di, do më thënë, kam thënë, se unë marrë gjithmonë gjërat ekstrem, se edhe më thonë, po pse merr këto lloj krahasime, se them, edhe po t'i ndodhi ndonjë gjë dhe 2 metra tjetë personi me dhëmë, nëse s'kam forcë. Edhe më thonë, pse s'bën krahasime të tjera, po bën këtë. Më thënë, nuk di si ta tregoj që e dua aq shumë, dhe pse di, do më thënë, ndoshta ma thoni të gjithë që jam me fat që bëre me vajzë, thosha po çfarë thon këta, thjesht për të më ngushëlluar, si më duket si ngushëllim. Po pse kjo ti ke motra, vlezë? Jo, vetëm një vlla kam. Dhe ndoshta ishte kjo gjë që ne ishim vetëm familje meshkush. Dhe më e bukur ishte që më tha dhe i batut plaka, s'të vjen dur, tha, unë bëra 2 çuna ti çum direkte. Si që ka që lëshoj në njërë dhe... Po s'pyeti fare! Po nisha dhe i mërzit, nuk ishte as momenti për shaka. Edhe ti dhe që ka që shkon me mua? Unë bëra 2 çuna dhe ti bëre çuna. Por që jemi me fat që ne Viktoria në ushtuan familjen tonë dhe jemi shumë të lumtur me të. Kalon kohë me të? Po, patjetër që. Domethënë është vajza që mua më çonte shtëpia. E ke marrë ndonjëherë në xhirime? E marr. E marr gjithmonë në studio në xhirime, po është e vogël shumë. Patjetër, ajo. Shumë e vogël. Por që shqyr që ka marrë ca instikte të mia, se unë ja pata thënë dhe nusës, ndoshta i bukur s'del fëmia, po i talentuar do dali. Kështu që kam bërë gjën e mirë që ka marrë nga nusja dhe... E bukur si nusja, e talentuar si ty? Që ishte ajo gjë që doja.
Po, pse ti do doje, e shikon, e projekton një të ardhme të saj në botën e kinematografisë, artit? Unë nuk do ndëryj kur tek jeta e saj, por që në moment që do shoh instikte, do të thoja, të tipit, qoftë për këngë, akudiun, balet, piano, nuk e di, kudo që të shoh një dhunë tita aset, do mundohem që ta ushtroj që të vogël, që ja të fitoj reflekset e saj, eksperiencët, se kështu fillon që fëmijë. Ne të rritur jemi ata që kemi qenë të vegjël. Patjetër. Po mund të jesh edhe baba fanatik, po them se mos kur je pjesë e këtij ambienti që thua jo, nuk dua kurrë që vajza ime dhe do ta pengoj, le të bëhet mjeke, le të bëhet juriste. Nëse do jem fanatik, s'do eci përpara. Unë thjesht do i tregoj që të ditë të zgjedhë, të jetë sakt në gjërat që do të zgjedhë dhe të jetë ajo që ti zgjedhë, mos të jenë njerëzit që të zgjedhin ata. Dhe jo qëllimisht ja vura emri Viktoria, që kur të rritet dhe pak do i them që qa shikon që ty të pëlqen, ti duhet ta fitosh, sepse emri jot përkthen fitore, e kupton, ti duhet të fitosh çdo lloj gjëje që ty të duket që është e jotja. Dhe kjo është e gjitha, se në moment që ti bëhesh fanatik, nuk tregon asgjë përveç se e pengon dhe do bëhet më keq situatas, do bëhen gjërat fsheruas, do bëhen edhe nuk dua, unë dua që ta bëj shumë shoqe edhe të flasim për shumë gjëra më. Apo ti që ke i lindur për të qenë bab gotë. Po. Po se shumica poni ti je kështu je ashtu, po Son rruga. Kur ke shumë eksperiencë o motra, të ndihmon shumë në rritjen e fëmijëve. Po je kaq mi kuptues, më ndje hapur, edhe me bashkëshorten, me partneren? Jo, me partneren jo. Jo, është e vërtet që nuk jam, sepse jo më kot jemi bashkë sot, sepse ishte shumë gjëra që unë pëlqeva tek ajo që nuk kishin lidhje me botën time fare. Dhe gjëra që ishte më kryesore që nuk më pengonte dhe që të më kthente profesionin tim, pasionit, më kthente në dhimbje, që ku je, çfarë bën, po pse prap me këtë gjë, domethënë se kemi pasur edhe eksperienca të tjera më përpara dhe më thoni po ç'ne ti, domethënë në vend që të jepte i mbështetje, po ç'ne. Ik vlla, vazhdo ti të ata të shke. Se ka njerëz të tjerë që mendojnë që po. Si mund. Dhe kam pasur mi kuptimin e saj dhe nuk po që të jem për gjëra kështu siç e the ti. Me do të pyes edhe çik më shumë. Çfarë do duash pyet mos e bëj. Kur e kam pas një intervistë para 7-8-9 vitesh, ke qenë më i ngurtë, tani e më i lirshëm më duket. Po sepse eksperiencat të vetën. Duhen thënë gjërat. Duhen si t'jenë, duhen thënë, pse duhet të kesh komplekse me veten fare. E kur kemi një gotë përpara, thuan edhe më mirë. Do pim në një Do kështu. pim në një. Ku? Si nga Vlora, unë nga Vlora, do të thënë nga Vlora. Te filmi. Te filmi. Unë me vërtet. Lëshojmë. Qa do pish? Qa do duash ti? Sa më pëlqen! Po se Sa më do pëlqen. pim në një gotë, shi? Më pëlqen kështu, po ne nuk pim gotë, ne pim shoca. Shoca? Si ke marrëdhëniet me alkoolin? Marrëdhëniet ma ke bërë këtë pyetje para 8 vitesh. E mbaka mend. E mbaka mend, po mirë, pas ka marrë pleqëria për mirë. Po. Se zakonisht lë memoria, ti e pas ke top. Në na zgjohë, top e ka. Top e ka memoria. Po mirë, para 8 vitesh, njësoj kishe marrëdhënie si që ke sot, se unë se kam njësoj marrëdhënie me alkoholit si që kishe para 8 vitesh. Ti e pije para 8 vitesh. Po, e tani e pi, po më pak. Si e ke? Thash pra, nuk e kam shumë mirë, po këtu do bëj sikur e kam mirë. Pse, nuk të pëlqen? Nuk është se nuk më pëlqen, por nuk më tërheq, nuk është se më tërheq se shumicën kur pi një goda apo kështu i bën mirë kjo gjë. Sikur lirohen, kurse unë jam energjik vetëm me atyre. Ti nuk e nevojë, po është vërtet që shumë njerëz alkoolin e përdorin si stimul për të ndjerë më të lirshëm. Nëse unë kur pi ndiem jo i lirshëm. Mua bëka stile tani që mos i ha për të pirë, nuk i ham ta. Po them vërtetën. Ja gëzuar. A e gëzuar? Shpejt me fund. Jo. Po e ktheva pse Gjithë s'do jemi lirshëm. Gjithë gëzuar. Po nuk më vënë sedër jo, thuaj sa duar i. Po e pi sa po kështu. Nga Vlora. Kaq. Më shgënjeve. Kaq se ta fillojmë avash avash. Se kur del nuk pi kështu shoca? Nuk pi. Të themoj gjë tillë që unë s'dal. Nuk dal. Nuk e dal asnjëherë as përpara, Jo, që më kam rria dalë më tani që e bën përpara. familjar, babi, burr. Familjar kam 10 vite që jam bërë, por Babi 2 vite ke dhe të ndryshon. është e vërtet që ndryshon, por nuk është se kam mbi 4-5 vite që s'dal.
shumicën e kohës dhe kur duam të kaloj mirë, mblidhemi të studio ndark, flas vetëm shoqërinë time dhe atyre. Unë përpara ku ke qenë i ri, pëlqente jeta natës, dilje? Më pëlqente po s'dilja se s'kisha me këtë dilje. Kur ishe i ri, që thua ti. Kishe me këtë dilje? Ba këto dilim, se të rinje. Shoqe, shok. Po s'kishim ato lukse atëherë në fillim. Themi ato që është, ishte, vinim nga, du më thënë, vinim nga një vend shumë i thjesht, do toja unë, dhe shoqëria që në rrethonte nuk kishte këtë luksin e daljes e ku diu. Në rrugës njofëm miq të rinj edhe vetën e morëm. Ke pasnet me të fort? Është vërtet që kam dhejt me të fortët. Me vërtet? Po. Së kote e futa? Jo. Ka që nga Berati, okej. Jo, nga Berati kemi ardhë, më thënë, unë kam ardhë në 97 me familjen, që ka qenë kohë e baletit në 97, dhe rritëm në një lagje ku kishin të gjithë krajina. Do më thënë, ishte pak e vështirë për një familje nga jugu, të vinte në një vend që ishte çdo lloj familje, do më thënë, krajine ndryshme. Në fillime ishte pak e vështirë, po në lidhje me punën që kam unë, profesionin më ndihmon, sepse njoh çdo lloj karaktere të ndryshëm dhe qoftë edhe do më thënë zakondet që mund të ketë çdo lloj qyteti. Sa vjeç ke qenë kur ka ardhur në Tiranë? Kam qenë 6-7. Okej. Besoj që ka qenë një tranzicion i lehtë, sepse kur je pak më i madh, mbas e periudhë adoleshente mund të jetë më i vështirë të Mund të mbyll pak telefonin se po mbie. Kush është? S'ka që përgjigj. Jo, ishte një për kineman jashtë Itali. Ishte pa që po më dridhesh në xhep edhe tash më mirë po Mos është punë, more, jo, për punë po tash le të presim. Po është më e rëndësishme kjo diskutimi që bëjmë bashkë. Po, kur po flisim përpara te psikologu, the që gruaja nuk ka qenë kështu, nuk është më të që të merr telefon ku je, çapo bën. S'ka pasur asnjëherë momente, në një moment xhelozie në këto vite? Tani të të gënjej kot që s'ka pasur ja fus kot, por unë po thoja që nuk ka qenë pengesë e punëve që domethënë të punës që unë kam. Po se ke thënë më herët, falë që të presë intervista, që nuk ka shumë xheloze. Nuk është xheloze pa atë që bëj unë, po xheloze kështu është, sepse ka pas një moment ku ishim në dërmin e vajtëm për qef për pushime, edhe ishte një grup goca, sa kishte dalë dhe filmi atëherë, dhe erdhën dhe në mënyra si po vinë ato femrat, vajzat, unë e pash që si ishin pak mirë, normal, edhe i thash direkte, nusja i thash unë. Dhe përgjigja aty ishte kështu, okej, në rregull. Jo, erdhën aty dhe lanë në këmbë, edhe një batuta e saj ishte që shikum në këmbë tash ç'a bëhet. Thash po mos ski merak se nuk s'ka ç'a bëhet tjetër, kjo thjesht është një simpati na larg edhe kështu. Po tha, ju plasi atyre për filmin me batut në ndeshje, edhe gëzuar. Gëzuar, po gjithmonë kështu me kaq të qeshura i kalon situatat? Çdo gjë me të qeshur kalohet unë. Nuk... Ska ca që i kalon me në një shap kokës, për shumë. Unë thashu, po... Ka lloj fazash xhelozie. Por, xhelozi sigurisht jo në ekstrem, nuk janë gjëra në ekstrem, thjesht kur diskutojmë për punën që bëjmë projektet, marrë dhe mendime, them duhet bërë kjo gjë kështu, kur lexon skenarin e thotë kjo është e nevojshme që duhet bërë. Të ndihmon në këtë pjesë. Pa tjetër që më ndihmon, është ndihmes, nuk është pengesë te kjo pjesë. Pastaj ajo nuk ka asnjë lidhje fare me artin. Jo. Nuk prandaj sepse po të ketë lidhje me artin, do kesh kuptime, do thoja. Nuk është se paragjykoj njëri. Jo, po shiko, ka dy mendime për këtë gjë. Ka me ata që thonë është më mirë kur çifti është në një profesion se e kuptojnë më shumë njëri tjetrin. E kuptojmë për një afat shkurtër, po për afat gjatë. Ma besoj që jo. Pse? Pseja. Do më thënë, pseja ka shumë pikpyetje, ka shumë pse, por unë nuk e di, flasë në eksperienca që kam. Në moment që ti je në një fush, po themi, me partnerin ose partneren, çdo njëri do atë karrierën e vetë, dufton për karrierën. Në një moment dikush ka një kolp të fortë, dikush se ka, pas e ka, do më thënë, fillon dhe xhelozia brenda profesionit, nuk ka lidhje pasi në ana, domethënë pa dashje humbet dhe dashuria. Okej, ti mendon që është e vështirë ta lësh jashtë anën profesionale dhe ndjen xhelozi në profesion? Po se pa dashje ndodh ajo gjëja, sepse kemi edhe miq që kanë pasur tragjedia në këto gjëra, kështu që kjo ka qenë, jo se ka qenë me plan që unë do ta zgjidhja kështu, domethënë më shumë që unë më bëri për vete për të lidhur me të, ishte që nuk kishte interes fare për këtë botën e showbizit, apo di unë. Të njihte ty ajo? E dinte kush ishte? Unë isha në fillimet e mia. Unë sa kisha
dalë në një emision atëherë ti vlen, thjesht isha fëmijë, nuk se sa kisha dalë, isha ai djali që bëja humor në tavolinë, isha karagjoz nëpër tavolinë, e trishte ky tipi im që ky ka qenë, po jo se isha... Isha pamun që ke... Jo, nuk e kisha atë gjë. Dhe ishin shumë gjëra që ne e forcoj këtë marrëdhënie, sepse nuk kisha, përveç se famën, nuk kisha as të ardhur, domethënë. Edhe ishin këto gjërat e bukura kur pije një kafe, shtonin ato të hollat unë, ato të hollat ajo, domethënë ishin ca gjëra që janë detaje të vogla, por që thonë gjëra të mëdha. Patjetër, janë gjëra më rëndësishme. Se kur i ke të gjitha thua na merr këtë, na merr atë, prap e pa ngopur ngel. Po, edhe vëm pikë pyetje e thua, okay, po tani më do mua apo do gjërat që unë i jap? Edhe thua çai ka munguar. Po shiko, se pastaj ndodh edhe që kur fillon edhe ti rritesh dhe nuk je më ai që numëron të hollat dhe ke edhe pamën, ke edhe parat, marrëdhënia shpesh ndryshon. Ka ndodhur kjo? Ndryshon, sigurisht që ka ulje ngritje, se patjetër, por është kjo pjesa që kujdes me këmbë tokë, domethënë porosit që mund t'japi çdo lloj çifti mund. Keni pasur në një moment vërtet vështirë se ku mund të jeni ndarë pak më gjatë këtyre 10 viteve? Po, nuk ka pasur ndarje me të drejtën, fatmirësisht nuk kemi pas ndarje, mërzitje edhe inate ka, patjetër. Por e kam menaxhuar shumë mirë këtë gjë. Domethënë kam qenë një pjesë që ja kam shpjeguar, sigurisht me argumente, jo thjesht se duhet ta kuptosh, me idenë që po e them unë, do besosh të që po them unë, po ka qenë çdo gjë me argument. Shiko se kjo është kështu, nëse ne duam të shkojmë këtu, nuk mund të shkojmë me këtë gjë që flasim, por janë ca gjëra që edhe duhet t'i pranojmë, të tipi, duhet pranosh punën time, duhet t'i pranosh këto gjëra, se në moment që ti më ndihmon dhe bësh krah për mua, nuk kam më pengesa. Domethënë, nëse unë ty të kam pengesë, atëherë kam shumë problem. Kjo tregon që keni një komunikim të mirë në Po, marrëdhënie, dhe kjo është gjë patjetër. shumë e rëndësishme. Flas gjithmonë ana e punës, sepse për gjëra të tjera sigurisht që nuk mund të merrem mbi veshje. Për çfarë? Jo, të tipit po unë thash edhe një herë, më shumë kohën e kaloj në punë, domethënë në studio kështu, po flas e zëm që të kalosh kohë kot kur nuk ke punë. Flas te kjo pjesë. Mirë. Po. Okej. Pastaj ju artistët aty ka diçka që shkomë. Se mirë pum, kur s'ke punë. Shpik punë. Po. Kam halle. Cili është nga ju të dy ai që është më nervozi, që nxehet më shpejt dhe ai që lëshon më shpejt pep? Tani, më nervozi. Nervozon është ajo, edhe lëshon më shpejt është ajo. Por unë kur bëhem me nerva, bëhem me nerva. Aty s'ka? Po, sepse kam mbledhur, kam një gjë që mundohem që t'i sqaroj njerëzit, se nuk është kështu, ja shpjegoj. Domethënë, prit se është gabim, 2 dhe 2 bëjnë 4, nuk bëjmë 5 si po thua ti, jo po bëjmë 5. Edhe dalim pasaj në la. Te tani njerëzit është nga Berati apo është nga Vlora? Si e the? Ku? E te tani kur pole, po. Tashi jugu aty është. Tashi e bëra pak gjysë Beraçe, gjysë Vlorjaçe, hajtë mere veshë. Tani dua që këtë pjesën tjetër të intervistës, shumë pak, përgjigjen e pyetjes që do të bëj, të ma japësh me dialektin lab. Okej. Mirë? Okej. Të bëj atë që kam bërë dhe filmi. Ka qenë e vështirë për ty që të mësoje të flisje dhe të futeshe brenda një personazhi blonjat dhe të flisje me atë dialekt? Tani të ndëpres, do që të përgjigjem si nga Vlora tash? Po pra. Okej, në rregull. Edhe një herë pyetja, mo pra. Ka qenë e vështirë për ty që të futeshe brenda një personazhi blonjat dhe të flisje me atë dialekt? Po është pak e vështirë, se në moment që ti do të futesh në një dialekt tjetër, janë ca gjëra misterioze më që duhet i kuptosh. Edhe u lëshova dhe kapa për pak ditë. 2 muaj ditë. Dhe në Vlorë? Po ku të rjes, krapar, aty kisha vëndë që do mësoja, mota gëzuar. Se më dridha dhe duar. Brime në gjokë se bëre? Qa brime? E kam blonjatët? Po mota, po dhe tham të bëjmë emisione, jo të flasim për bordello, dhe qa bëgë? Po, ka ngropën mërë në gjokës. Qa blonjati je, por nuk e pati. U vetëm ku ti kam shpuar ngropën, nuk kam ngropë për vetë. Okej, dalim. Ku di ki, po? Dalim maroj. Okej. Ke ndendur me vërtet 2-3 muaj në Vlorë? Po, ndajta vërtet. Si funksionon, qarë bëre, si putesh në rol, si e mëson? Nuk bëra ndonjë të madhe, thjesht po studioja mënyrën sepse, okej, e kisha dëgjuar nga larg dialektin që bëjnë ose egzagjerojnë shumë, ose unë nuk doja egzagjerim, unë doja thjesht
të kapja si e kishin normalitetin, kur flisin normal, kur bëheshin me nerva, si e kishin nervin, ose e zëm kur flisin me kunja, si e qonin. Domethënë duhet kapja shumë gjëra të vogla që mos diljen në egzagerim në të folur. Dhe kishin këtë gjë që mua më pëlqente, kur flisin avash, edhe ai dialekti shumë tash mua më duket shumë i bukur, e kupton? Po sepse e kam bërtimin atë gjën, e kam lozur edhe në film, edhe mënyra si flistin, qetë, kur flisin ndonjë gjë që nuk shkonte bërtistin, e kishin vetë të gjithë, si femra, si meshkuj, domethënë e kishin olë tyre, domethënë të flasim me kulturë ku jemi të qetë dhe pastaj kur bëhem me nerva nuk kal, shoh e pa duar. Gjë që kam ndojtur 2-3 muaj, ndojta me shumë lloj shtresësh, si po themi edhe të ngritur flas në intelektual, do të thoja edhe njerëz të zakonshëm, për të marrë të gjitha nga pak. Gjëra që ka bërë më shumë përshtypje, një gjë që se mendoje përpara që mund ta kishin blonjatët. Përshtypje, domethënë gjëra që nuk e dija, që mësova aty, domethënë ishin vetëm për qef, për të ngrënë për të pirë, kishin, domethënë ishte gjëja e tyre, donin që të kalonin bukur. Ka shqiptarë që nuk e ka këtë? E kanë të gjithë, pa e kanë të Ju nga Berati si e keni? Jo, të gjithë kështu e kanë shqiptarët, por ishte i gjë, po ham drekti tash. Por ku do shkojmë të ham në i gjë. Ne aty ishim. Domethënë, do ikim prapë diku në një vend tjetër. Kjo ishte, ndoshta ishte edhe sezoni, ishte pjesa e verës që ishte kjo gjëja. Në verë pas ke vajtur ti. Me shapka me gisht. E në show. Mirë Kodrilon, unë di që emri yt është përfolur shumë shpesh, thuaj se çdo vit Big Brother që do jesh një ndër konkurrentët. Se të kemi parë? Në fakt, çdo vit që është bërë, që ka filluar dhe njëshje deri tani, më ka ardhur propozimi për të qenë aty, dhe të jemi sinqert, jo se s'kam pas dëshirë, se jam shumë i afërt te kjo gjë, edhe përgjigjet e mia... Po më merr mua... Kush po të merr? Ai personi që tha, po mbyll. Thua Driloni, ta hapi telefonin, se ka muhabet e lekësh. Ja mbyll edhe ti. Tash që të jemi sinqert, përgjigjet që po të jepja, jo se s'kisha dëshirë, por po të ishte zëm të fillimet e mia, do ta pranoja këtë gjë, se do më ndihmonte shumë për treguar dhe më shumë qa mund bëja dhe t'i thoja njerëzve që prit se kam këtë gjë, se gjithmonë televizioni ka gjë pozitive. Në moment që ti je gjithkohë në televizion, ke dhe shumë pjesë të karakterit që njerëzit i duan, që s'ti din. Ndoshta ke paragjykim nga larga, më çfarë është ky, u bë dhe ky, sepse normal, është e drejta çdo njeriu ta mendojë këtë gjë. Edhe po të ishte në fillim do ta pranoja, por ishte një luftë me mua, domethënë u bërën 10 vite, 15 vite për treguar vetëm me anë të punëve që unë bëja, që unë bëj këtë, dhe gjë që ishte me luftë që unë arrita këtë gjë. Plus që unë kisha edhe i bashkëpunim me projektin para Golden Brothers, me Guximi, kisha bashkëpunim me Top Channel, gjë që ishte një kontratë që për mua ishte si ëndër, po themi që një projekt i imit kishte bashkëpunim me media më të fortë, që mund të ishte, themi atë që është, dhe nëse unë do futesha Big Brother, do futesha vetëm për të arritur këtë që unë e kisha arrit me punë. Unë gjaja arrita, e bëra kontratën para se të filluar, para se të futesha Big Brother e gjithë gjëra. Dhe ndoshta pas 5 vitesh edhe mund të futem, ndoshta jam dëgjum, them dua të zgjohem edhe mund të futem, por kam pas shumë projekte, shumë kontrata pune që nuk mund i lija... është për çështje punë, pra nuk është të trëmbë si eksperiencë. Jo, nuk më trëmbë. Jam i gatshëm që të sfidoj çdo lloj gjë, qoftë me të qeshur, qoftë në debat, me argumenta. Unë, domethënë, e kam pritur këtë lloj formati që të jetë një ditë. Pse? Mund të kesh shumë aktorë të vetë quajtur që më bëj këtë bëj atë. Domethënë, ke njerëz që të kanë paragjykuar, aty s'ka, në Big Brother në ring. Ti tregon një poezi, ai tregon një poezi. Ti bën për qesh, ai bën për qesh. Aty është lufta tamam. Dhe unë ku ta gjej këtë ring që ta bëj me dikë që ka paragjykime për mua. Po ndonjëherë del edhe nga vetja kompletë dhe futesh për të krijuar një imazh pozitiv dhe në fakt Jo, ky është gabimi. Në moment që ti mendon që të futesh për të treguar që je i mirë, aty humbe. Se ti s'mund të kontrollosh dot veten tënde. Ti do të thuash atë që je. Në moment që ti e shef që ti si karakter nuk je në rregull me veten, mos u fut. Unë nuk e kam këtë problem. Unë sigurisht që dal nga vetja si çdo njeri që del, por jam më anon, domethënë kandari themi ne, më anon gjërat e mira, ku kam si karakteristik humorin, kam atë personi që siç thashë më përpara që fal, një gjëra që si di them se di, se s'duhet të thuash e di, por një gjë që se di. Dhe mendoj që do më bënte mirë, por arsye që s'kam pranuar që t'i japim përgjigje ndamam, është që unë kam qenë me punë. Për të kuptuar, se deri tani në 4 edicione aktorët në fakt
që në fund Big Brother kanë qenë qikë si Allah stojq. Nuk është se kanë dalë shumë mirë. Ke shumë drejt. Ju jeni qikë, Sepse nuk e di. Më ndryshe me këngëtarët, me prezentuesit. është një gjë. Unë jam pak nga të gjitha. Po, mirë, okej. Edhe kur je vetëm, domethënë, se ne kemi parë shumë personazhe aty, pa diskutim që janë të njohur dhe me një CV shumë të madhe karrierë, por kam pas edhe këtë merakun, varet si do më shohin njerëzit. Edhe është pak problem kjo gjë. Edhe po ti vësh re në çdo lloj Big Brother që është bërë, kanë marrë vëmendje njerëz që nuk na ka pritur mendja. Kemi thënë po si ka mundësi ky, sepse ai është futur allin, nuk i ka interesuar a del keq te publiku ajo, sepse është gjë i mbytur. Kurse një që ka një karrierë shumë të shëndetshme thotë prit se po thash këtë fjalë ma marrin kështu. Edhe publiku dhe vetë ne që jemi pjesë e ekranit ne themi as sikur ta ngacmoj ky këtë, ta shohim mirë si do reagoj. Domethënë jemi gjithmonë që ai doptit ngacmoj çika të fortin që ne e shohim na jashtë për të parë se si reagon. Dhe gjë që ndihmon më shumë këta që janë në gjumë që zgjohen. E ke menduar ndonjëherë të tentosh karrierë jashtë Shqipërisë? Sigurisht e mendon, po e shoh pak të vështirë këtë pjesë. Shoh shumë vështirë. Me këmbë në tokë. Po themi atë që është, ne munduam sepse parametrat që unë kam bërë duke filluar nga filmi Ego dhe deri te Golden Brothers, kam punuar me parametrat që mund t'i pranoj edhe Netflixi. Jo më kot i kam bërë me këto parametra, por nëse do ishte një shans apo një mënyrë, unë do i thoj kam në rregull, kam kamerat e fundit, kam audion e fundit, gjithë gjërat e kultivun, por funksionon me agent, domethënë do të lidhësh një kontratë me një, po themi me Sony ose Universalin këto studiot, që ta marrin ata distribucionin, të bëjnë ata që kanë bërë atë, ka shumë gjëra që mu duk shumë e vështirë me të drejtën. Dhe nuk, jo se s'dua, po e shoh të vështirë. Ndoshta më të themi ka dhe pak racizëm brenda dhe pse nuk e them me zë të lartë. Se unë kisha në Athinë para 2 javësh, dhash filmin e fundit. Duke parë që kishte sukses Athina, lam edhe një datë në Selanik. Kishte çdo gjë okay, 1 orë para shfaqjes dela i kinemas thotë s'do e japin. Se mori vesh shqiptare, kështu si kishte kërkesa. I thash pse? Tash unë e kuptova nuk e se e tha, po e kuptova në mënyra si po përgjigjesh, mendon se më ishte një propagandë që u kisha mbledhur njerëz. I thash po kanë ardhur njerëzit vëlla, e vonë kanë marrë si mund si ishin jashtë e dera. Si u bën? Jo nuk bëhet, se domethënë ishin shifrat e sallave është diku te 2500 euro, 3000 euro për të marrë sallë. I thosha mos do diçka ekstra se nuk po e kuptoja, domethënë fiks. Po nuk u dhapi një? Jo, nuk pranoj, tha dhe 20-30 japësh nuk do jepet. Dhe në ato moment u ktheva në njerëzit, i thash, si mund të gjejmë zgjidhje ta shohim diku tjetër ose t'ju kthejmë se po e shihni vetë situata, sepse të gjithë të gjë nuk mundova ta bëja në prezencën e njerëzve që mos mendonin që mashtrohen, bën se edhe gjetëm një teatër që ishte kinema, edhe kjo ishte me buka që dikush mori laptopin, dikush mori atë copën dhe e pam të improvizuar filmi dhe kaluam shumë mirë. Edhe jo më kot ta thash të gjën që është pjesa e racizmit, sado që thonë okay bashkëpunojmë, e kanë atë gjën, jo po pse, jo po edhe kështu. Ty të kanë paragjykuar dhe ka qenë pjesa e racizmit, pasi nuk është e lajdur racizmit brenda në Shqipëri dhe njerëz. Bravo, kur e kanë ai jo ti thuaj çfarë pret na. Jo më nga i huaj. Të erdhi keq për mua. Ja Loti. Ikim dhe njërë të psikologu e fillon nga para. Falenderoj shumë, Drilon. Unë e vlerësoj edhe unë të falenderit shumë, jam ndjerë shumë mirë, kam një periudhë që s'shkoj në prej emisione. Po, e dite, kisha një qikë shumë e frikë të tash, ky do bëjt të ngërlik tani, se ky ka bëtë e gjitha të filma. Jo, nuk e kam bëtë të ngërliku, me thënë drejtën, kam bërë vetë të rej që nuk shkoj në prej emisione, por sinqerisht erdha me shumë knajësit e ty, as për do të bërë qefin. Po, se edhe për mua erdhe për Kildën, po mirë, Kildën, kush e profajson, e profajson ti. Unë e profajson, po mos isha unë. Po, kështu që unë e vlerësoj shumë. Edhe unë falenderoj shumë për sinqeritetin dhe për intervistën shumë bukur dhe të uroj shumë suksese. Të falenderoj dhe unë të uroj suksese. Po patë në një rol kështu. Unë tani zakonisht kur vi regjisor ose producent jam duke i lyp role. Po tash ti e thua kota apo do të dish më vërtet? Jo, vërtet, më kam shef. Për zotin. Po për zotin. Okej. Mbaj. Dhe? Okej, në rregull. Se fillojmë. Falenderoj. Falenderoj shumë edhe ty tjetrin që na ndoqë sot. Ne këtu jemi, sezon shumë i gjatë sa po kemi nisur. Shihemi sërish dielën tjetër, ora 21 në ekranin e MCN Televizion. Natën e mirë. Ta